in the big leagues. Told her don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding a road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when he throwin' the fastball. Just too quick for it, peeling off like the whip orange. Seen the effort, it's piss poor. I got too much, I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money stabbing, I'm 10'2". Too much shit I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in a black whip, got old problems with a friend's new. Yeah, I'm in the big leagues, told her don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feeling like Whitney. Yeah, I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Yeah, told him I'ma hit it out of stands. I deserve another 100 bands. I deserve another 100 fans. Told him this was always in the plans. I just did it cause they said I can. Blowing euros when I'm down in France. Labels asking how I build a brand. Told him put a check up in my hands. Boy got time, no cap. Made a few checks, but they all in the raps. Had a few friends, but he stuck in the past. I don't even trip when I'm thinking about that. Hopped in the whip and we all in black. Shawty wanna ride to the hop in the back. 0 to 100, seen a rap on the dash. They ain't catching up, dog, I'm moving too fast, yeah. I'm in the big leagues. Told him don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feelin' like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog. Që keni parë ndo njëherë dhe unë hap të përballje tani. A jemi gati? Se Venis po i man ata dy kapitenët, Besi edhe Olsi, po vin dy legende. Qa do me thonë, ti se vetja gjo që ti o ta mote e ne gjithë. Për që ta djanis, ta shitrurit ka lujt. E ke po frim që ti të rritë të klujt. Osio, osi, hapa do lapa. Unë vika pup që ja ne ka vje papa. Po ka vje nosi, diku sha e dika. A ne ka vje ti, një fesho marika. Tani unë të majta, s'kishe po kërdasa, mos të ishte yll i baka. Por nese, s'ka problem se na kapi papa, se nuk kam më të mirë se unë ti e Luana. Hajt, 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 folle, qa folle, e dole, ku dole, shko pline lopë, se po në rovole. Ha, ha, thuj ti qa dush, në praf të kam dha, ato ojtë si me thonë të vërtetën, sa fa se ka i a i me ti si po që tjetën. Jo, jo, a t'ja them një herë vargun e funit? Jo, jo, e dëgjuam. Jo, do t'ja them vargun e funit. E dëgjuam. Olsi, olsi, ato me thonë vërtetën. Sa fan sa ka i a i me ti si po gjithë jetën. Pet, ishe gotë, fal, ishe gotë. Pet, dyve legenda? Jo, ju shumë të zemrat e mirë. Gjo këtu në ona, kujto se jena legenda. E di që të bëjmë në ty? Ha? Oneri madhë për ne, që jena kapitena. Oh! Oso, oso! Tu, mikrofoni, mikrofoni. Kini një dhe një Më të bukur ndo njerë, aman se me zori ju pajtuam në të program. Më falë që të presë, e di klani për këto. E kam un për si për të gjithë. Dëmin, mos kini me rak, fari, kemi rëgulluar sa gjëra kër kemi artë kontrata ere me klanin. Mos kini me rak. Tani, aman se me zori ju pajtuam ju të dyve, nuk duam që ju ndajmë në këtë episod. Jo për gjë, po t'ja themi pak
t'ja themi pak publikut ton të dashur që jemi drejt fundit të episodeve të Zemër Luana. Bubi! Po. Bubi! Edhe disa na kanë ngelur. E nësa? Edhe? Përveç kësaj, edhe dy të tjera. E kap katër më shkurtin ai? E kap. Do të shkojmë në Valentinin javën tjetër, një super shën Valentin. Megjithatë, prit një herë festojmë një super program që kemi sonte. Kemi një program ku kam përshtymen se përballjen e gjithë kësaj që ndodhi sonte këtu me këta të rinj kaq talentuar, tanë do e kuptonin vetëm në këtë moment ku do ftohen të ftuarit. Pse u realizua gjithë kjo përballje? Sepse ata janë ndër të parët që nisën në industrinë e muzikës hip-hop në Kosovë, në Shqiptari, kudo ku ka shqiptar, të trendin e kësaj muzikës që ka pushtuar të gjithë industrinë e muzikës shqiptare. Në fillimet e tyre ishin kudo dhe në fakt kanë arritur ta mbajnë shumë mirë edhe mbas kaq dekadash, le të themi. Unë them që ata s'ka nevojë për shumë prezantim në fakt, edhe pse unë u zgjata shumë. Njëri prej tyre është kunati im. Ata vinë për herë të parë bashkë në një ekran televiziv shqiptar dhe ata janë Neve jena pik, se themi nga pesha, flak si speci djeks, kur vjem si kresha! Është maj madhin ven edhe këtu maroj filmi Qonin kom për geto Arselimi. Shini që e qa qika, edhe me dy të ftuar është super e mbushur skena, apo jo? A? Po si jeni? Unë me Getin kemi bërë një pakt sonte që ne do sillemi mirë me njëri tjetrin, do e respektojmë, do e duam njëri tjetrin deri në pikë fundit, nuk do ngacmojmë njëri tjetrin, nëse s'do që të ngacmosh gjatë programit. Në fakt, kjo ishte ideja Luanës, sepse kishte frikë që ngacmojnë këto. Se kësa... Kresh, a jemi gati për një loj? Të mrekullueshme. Por ju e dini që në këtë program, përveç se do bëjmë, do marrim vesh gjithë ato dhënat nga karriera, nga jeta personale, nga do luajmë, çfarë do bëjmë, ende nuk e din çunat, kemi pa diskutim, punojmë për të gjithë publikun ton shqiptar dhe kemi një dy nga këngëtarët më të mirë të muzikës, edhe të lehtë, edhe popullore, vinë pashtu nga Kosova dhe kush janë ato për ta bërë siklën e programit, se ndryshe nuk e nisim dot lojën, apo jeni hutuar çuna, e bëj vet nëse jeni hutuar kaq shumë. Ne kemi zakon pas kërcimit çik. Pra, ne kemi tonë. Ka hen këtu sonte, ku kemi për siklën e programit që fillojmë zyrtarisht me lojën. Dhe sigurisht Edona dhe Milot Lalloshi. Orkestra, faleminderit shumë. Ndajni ndonjëherë nga njëri tjetri ju të dy? Kur shkojmë në shtëpi. Paktën aty, ë? Unë në shtëpi timen këtu gjej. Ka ditë ndojmë sonte shqiptarëve ne? A fillimisht do të shkojmë me këngën së bashku me Milotin që kemi për ty po flas. Dhe pastaj kemi edhe këngë të tjera për simpatin. Simpatia, sa shumë e duam atë simpatinë e pavdekshme me tëndën. Aman atë simpatinë se kam qysh në gjimnaz. Që marrojmë gjithë në fushkurisit për simpatia. Sepse ashtu dashurove, apo? Rrimë se po anë e re të shpia, vë re. Rrimë anë atë. Këtaj gjëgeti. Po anë e re të shpia. Pas pak kemi me simpatin,
Ndërkohë që ne nuk e nisim dot programin pa Golden Eagle, si gjithmonë na shoqëron në startimin e programit për të na dhënë nga energjia që ka pushtuar botën. Ne jemi krenar që ajo është energji shqiptare, energji shqiponjash ose më saktë në këtë program energji luanësh, për energji të pastër, koncentrim dhe kjellësi, si edhe për të marrë vitaminat B kompleks, B3, B5, B6, B12, gjitha B të mundshme, konsumoni Golden Eagle. Hajde gëzuar. Hajde mirë se na erdhët. Pije tani atë. Gëzuar. Ashtu. Një vit i mbar. Ka shumë vitamina. Gëzuar Kresha. Ka shumë vitamina ka? Ka shumë vitamina. Ka shumë bë? Po, pa tjetër, po. Tani, do fillojmë lojën. Kemi dy. Një lojë kemi, po loja përbëhet nga 4 kategoritë të ndryshme. Sepse ne kemi interes që në këtë pjesë të parë, ku jeni ju të dy në lojë, ju shfrytëzojmë nga aja tek zhëja. Mos lëm gjë, mos më lëm informacion, pyetje, përgjigje, pa marrë. Sepse e dim që njerëzit kanë shumë kuriozitet për ju. Kur të marrojnë se folur, se kam 2 orë që flasim. Së s'mu bjull ka sot, ka pa një Golden Eagle normalisht. Dhe, kështu jam dhe në shtëpi apo jo? Po, e tregoj më vonë, varë që shtilesh, të shoh. Nuk flas më fare, vazhdo një lojën. Okej, do shohim tek Led Walli, se cila kategori na bie nga gjitha këto karrierat jetat personale që ne do luajmë sonte me dy çunat. Në këtë përballje të vërtet, atëherë kemi privatësin, prindërimin, karrierën dhe pasionet. Karriera është e para, ta nisim i qik lento. A marim që kërguzita në mes të skenet, dhe pastaj ecim me sendet me objektet, sepse ne duam që të kemi edhe argëtim dhe të tjera, dhe këta argëtimin dhe bëjmë në përmjet sendeve të rekuzitave tona. Me duar të kritje, shpit dhe shpit në mes të skenet. E janë me mua në meskena se duhet i hapim kutit e duratave. Duhet i hapim në këto? Duhet i hapim pa tjetër, ka durata brënda. Okej, bukur pare, së që shini ka objekte që kamra nuk i diana i shredot, objekte që personifikojnë karrierën tuaj. Dhe se cili objekt ka nga një pyetje, do ecim njerë me Olsin. Olsi ecim me yllin, themun, nërsa bashkë ecim me specin, se janë identifikues të logove të... karierës të çunave. Baba Star simbolizohet nga një yll, por pse ke zgjedhur këtë logo për të personifikuar labelin? Jam fan si komunizmi. Che Guevara. Bon të shumë Partizani. Baba Star mas pari kom Baba Records, mas ne kur kemi met vetëm po them ata që kemi mbet, kemi thonë okej, kemi met vetëm ata që më yjet, edhe kemi bo Baba Stars. Kur e kemi bo Baba Stars, që atë të bjerë men më spari për stare. Yli! Me që e kanë rritë për stare? E kanë rritë me... Me Viagra. Besi Gresha! Fillimisht këto janë shumë pyetjet leta, por me kuriozitet për gjeneratën e re. Speci, që mos e dhonë zoti këtë lojë speci, për karakterizimin e emrit tuaj është një gjë goditse. Cili e gjeti emrin dhe pse pikërisht specin? Okej, numër një, emni labelit tonë quhet për inatit njëni tjetërit. P-I-N-T, pint. Pint. Po, asë kësë t'ja. Po, se ne shqiptarët, i natin në alen mrapa, edhe ne, unë edhe festimi... E vërdet. Kure kena marrë iniciativen, jo veç na, po bashkë me gjithë bashkëpunëtorë tonë me kejtë jemë, kure kena marrë iniciativen me bo për i natin njën i tjetërit, e kena marrë iniciativen me pas dashnin e duhun për njën i tjetërin, e jo i natin, realisht. Ja keni dalë më së mirë, në fakt në gjithë të vite karierë që keni bashkë. Po, edhe këtu, realisht, u vërtetu që kena pas dashni ma shumë se sa i natë për njën i tjetërin, e speci, diqysh, shumica njerëzve kur bojnë logo e përdurin për identifikim komptare, përdurin ose Shqiponjen, ose diqka tjetër, ne kena vendos me marrë një spec, për shkak se na shqiptarë të hajna spec me gjithë shka. Diqysh, është... Nësë do t'avëllin shqiptare, është speci është... Në fakt, në Kosovë ju keni një gjë shumë të mirë, një gatim shumë të mirë, që është speca Nike, unë vëtës për atë. Ajka me speca. Ajka me speca, anë si shuaj. Ajka, po. Gjëtë shka, speca me mu, speca në vaj, speca të bushës. Tena në Kosovë është speci me ajkë. Po, realisht speci jonë është speci djekës, pikant. E di? Kjo speci nuk është pikant. Kjo është jajvarët. Jo, kjo nuk djekës nuk dojit. Mund t'i kemi sonë datë. Mund t'i kemi sonë datë të specat djekës. Po mirë, gjithmonë. Kjo nuk është pikant dhe nuk djekë në gojë. Po përkësa u një përkësa. O, besi!
Jam dhon këtu, nuk jeni vetëm 4 çuna. E shini apo jam veshur me zeza sot. Okej. Eci me objektin e dytë, që është, okej, kaseta, mund të jetë, mund të jetë kaseta. E lam se kjo është logo e bukur, do ta rrymë çik kështu si. Okej, para fundit. Si, ekskluzivitet, ja ti. Ja ti zhveshim çik këto recipetat. Okej. Në karrierën tënde të gjatë artistike ti ke përjetuar 3 momente, nga kaseta në CD e tani më në YouTube. Si do i karakterizoje si momente dhe ku ke ndjerë ndryshimin mes tyre? Është edhe një, edhe pllakat. Kush pllaka? Ue, edhe ajo. Nuk ka qenë gramafoni e kështu. Ue, kjo ajo. Ai s'ka faj. Se kam një pyetje, kam një pyetje. Jo, jo. Po të thuaj. Po të thuaj. Gjeti, në çfarë viti e ke nisur ti karrierën? Në 96. Në çfarë viti e ke nisur karrierën? Në 2000. Në çfarë viti ke lindur? 98. Vaj, e. O shok, po çfarë pyet kota tema vëlla? Çfarë pyet kota? Ai do të thonë. Ai s'ka pa penaltin e Baxhos. Unë kjo i bjen që unë kam. Ti nisë karrierën Olsi ishte në? Kjo i bjen që unë kam karrierën në Olsi gjys. O si ishte, ku ka një gjeti karrierë, o si ishte me gramafon. Okej, e ti me përgjë. Ndryshimin. Ndryshimet jenë konë shumë të mdhaja në shumë aspekte. Bukuria e kove të vjetra, dhe më thënë është një, jo veç në këtë pjesë, më shumë pjesë, dhe më thënë ka hupën ajo prekja fizike. Nëse është dosh me marë një kaset ose një plak, që është dosh me prek fizikisht, me kap, ose është dosh na i këna përkushtu aqë sa dhe albumit, po flasë në muzik, aqë ju këna përkushtu dhe dizajnit albumit. Këna pas dizajnit e gjata, kështu si liber, e konë shkru me gjithë qka. Që vendosë që vashin ka pasat blajot, ajo albumit. Ma shumë lezosha, ato se lezosha librat më shkollë. Ajo ka pas lezetin e vetë, se i ke prek, gjithë qka i ke pas me prek edhe asim. Ta një është me thjesht, po me ndonë. Sigurisht që është ma e thjesht, gjithë qka është ma e thjesht. Aplodon? Tash, për para ka pas më shumë kualitet, tash ka ma shumë kuantitet. Kështu që... O, good! Ka pas që të si, tash i ka sasi. Pa. Oke. Unë kam kam i falj... Patika! Patika, pa. Ma në Kosovë i thojnë patike. Patika. Është term që... është term i uazum mesoj prej... Oke. Patikat e mija është albumi jyti i parë, e një ndër të preferuarit e gjithve. Dhe ju jeni një ndër artistët që prodhoni më shumë albume. Kur pritet të vi albumi tjetër dhe me sa albume mendon se do e mbyllësh karrierën? Ose me sa lek mendon se do e mbyllësh karrierën? Kjo e dita më e bukur. Unë albumin e parë kur e kom bo, kon një kohë shumë e vështirë për me bo një album. Që shë tha edhe Gjeti më herët, u kon shumë vështirë për neve si artista me mujtë me bo një album, për shkak se u dashtë me rezervu kohën në studio. Studit kanë qenë të limitume dhe ka pas pak. Kanë qenë kushtet që janë sot, pra? Po, kanë qenë shumë të zëna dhe u dosht me pagu shumë ashtrajt dhe u dosht me konë shumë aj përgaditëm përshkak se kër ke punu me orar të caktum. Tani shumica e repartizve i posedojnë studiot ose posedojnë mundësin për me shku në studion po thuaj se në gjdo ku. Në atëherë e këna pas shumë afshtirë me bo një album. Unë e di që akum hjek kër e kum bo patikat e mija. E mojnë menë kërë nashku me Onufrin, me shokën të emë, për me mledhë bitat, dhe instrumentalet në për gjithdo studi që këna një që dikush po këbën instrumentalin, nashku me angu krejtë qka mundu me gjithë për me marë. Edhe patikat e mija simbolizën historinë të emë, historinë ato qka e këmë bënd, të kalumën, qka më ka për cilë. Si me thonë, CV-a jote është patika jote, a e shëtë për cilë atletja, të thejmë i kështu. Por nëse i këshyru më albumet e mija, tani albumet e mija ndonë në dy pjesë, është pjesa që janë të mija të personale dhe pjesa që janë me Lyrical Son, për mu janë të vlesh me dyat njëjtë, s'ka për fardalimi. Por për shambull, albumet e mija janë patikat e mija, Air Force One, MCKVPD. Adhen, albumet e mija, une qashtu e kom paka shumë motivim e kom prej Nasit, se Nasi i ka të lidhën albumat me emna. Më më për! Ue, kanë shkujti liber. Gjeti, ti ke pasur disa emra të ndryshme artistik. Ne jemi kurios të dim cilët janë ato emra dhe pse ke bërë kaq shumë ndryshim për parës të arrije tek MMV.
Fillimisht, un vet kam ndryshuar, domethën prej kohës në kohë që mendoj që është njëra prej gjërave të mia pozitive që unë kam rezistuar gjithë kësaj kohë me qenë në skenë. Edhe jo më du gjatë gjithë kohës me ju përshtat kohës edhe me ecë me kohën, për gjithmonë duke qenë unë vetë vetja ime. Nëse në një kohë kam qenë, përsemi në fillim që e kam pas Ghetto Gold, që do të thot Ghetto Art, dhe jam rja. Ghetto edhe Gold Art, jam rja. Nëse në atë kohë e kom pas ashtu, mas një kohë e kom njërës të më të ishin Ghetto G, se hinin forma e G-a për gangster. Ghetto G meti Ghetto G. Mas soj kohë ishte me përgdhelia o G-a, ku je G-a, ku je G-zi. Edhe u po Ghetto G-zi. Mas Ghetto G-zi, mu të këshumë gatë, u bove G-zi. Pastaj? G-zi apo G-zi? Spets me G-zi. Dhe pastaj? Kjo është një rime kreshës që do e të regojmë ma vonë. Dhe pastaj, MMV. MMV nuk ishte pastaj. MMV ka ndollë mas kërë e këna bo albumin e gjasht, që është maj madhë dhe në vend, që është edhe albumi fundit jemi, para shumë kësh. Kërë është bo maj madhë dhe në vend, ka qenë mas ne është bo një këngë tjetër që ka qenë shkurtesa asoj për mësë me bo maj madhë dhe në bo MMV. Edhe mas ne njerës kanë fillu prapë me tjirë MMV. Edhe kjo ka ndodhë prea tjerë, që unë e kovet fundit e kom përdojrë më shumë këtë sisojem në të tjerë. Unë mendoj që gjatë gjithë kohës tam, jo mënu gjithmon me përfshi vetën tam, me konë vetja em në gjitho aspekt, se njerës të kuptojnë kur thonë me konë në rilëm. Nuk në kuptojnë që dush me konë pa tjetër rrugash ose whatever. Në kuptojnë me qenë vetja e të qashtu qysh je. Edhe unë gjatë gjithë kohës që mënu me përcjetë që ato që ajam unë, qashtu qysh nina unë, si në tekste, si në muzikë, si në gjithë shka. Edhe në amën edhe në qatë tjetër. Bukur. MMV. Okej, në kanë gjithër dhe dy objekte të fundit kam përshtypjen, qëfar ke aty, Besi? Kjo është një spec me mikrofon. Ashtu dhe pytja është. Kresha kuptohet që vjen nga shkurtimi emrit tënë. Por pse, se kanë shuaj dy herë, po pse emrin artistik vetës ja ke vendosur MC dhe në Instagram përdor një emër tjetër, Tavnik City, por pra se që kuptimi ka dhe? E shëpë që kanë kuriozitet njësë me interes, bravo. E kam seriosisht, Tavnik. Na i thuaj këto, detaje këshu janë, të mësoret. Okej. Kure kom hapi Instagramin, e kom hapi namën të lagjës për nga vi. Na i thujna lagjës tonë, lagja e unë është Tavnik, edhe na i thujmë Tavnik City. Na Tavnikët e qujmë lagjën tonë Tavnik City. Realisht është lagjë ku është të stacioni autobusave në Mitrovic. Në fakt, nëse ngonë kongë e semafori, që aty të majtë e semafori, kërë të hinë Mitrovic, në majtë e semafori e Tavniku. Shqyshe ma dhe, që kam qenë me nga tru, dyje që kam marrë dhe kam gëtë. Nëse dëllë, kur kime shku në Mitrovic me pa në neshe futbolit, dësh me kalu ka Tavniko se stadiumi olimpik është në Tavnik. Edhe, arë në mën të lagjës e këmë hapë Instagramin. Ndërsa MC, këtë shokë gjithë më kanë bo MC, adin se termi MC do me thonë Master of Ceremony. Përdoret edhe Move the Crowd, përdoret edhe Microphone Controller. Këta mërë me një? Por, realisht, hip-hopi kur ka lindë, hip-hopi ka lindë 1973, me qenë se e kena një emision hip-hopi, pesgjati pak o pesgjati për një arsye në qëllim të mirë. Kur ka lindë hip-hopi në Bronx 1973, atëherë kanë qenë DJ-t ata që e kanë zhvillu hip-hopin. Ka qenë DJ Kool Herc, DJ parë zyrtar. Pastaj Grandmaster Flash ka qenë DJ parë që ka bo kongë personalet vetat. Edhe aso kohë hip-hopin e kanë bo DJ-t. Dhe duke fillu të rritë interesim, të shkune për parti, DJ-t kanë pas nevoj me pas njeri i cili e reprezentën DJ-n edhe bën atë gjallosjen, atë warm-upin për DJ-n. Dhe për këtë arsye e kanë përdor një Master of Ceremony, një MC. Edhe tash unë vjen mirë, po edhe njëtë në ko ndjej për DJ-t, sepse sot nuk japët shumë rëndësi DJ-t në hip-hop,
Për shkak si DJ-in thonë, a, letë bjena, e milë shumë muzikë, kështu, për para, DJ-u... Ka pasë rëndësin kërësore, e? Rëndësin kërësore, e? Oke, që vlesur në DJ-in, së s'kemi pa ta. E të me objektin e fundit, kemi më? Jo, s'kemi. Ka me shampanjën këtu. Hape shampanjën, jo, jo. Hape shampanjën. Mos ka po me nalok me shampanjën. Amaj! Jo, se po njësë me tagët, ka shtatë i rësht! Jepi, oj. Oke, get. A je i vetëdijshëm sa para kanë argjuar shqiptarët duke u lagur me shampanjë prej teje? Moment, kur ti e lagë dikon me shampanjë, nuk e bën vetëm një herë. Qyqe? E bën vetëm një herë. Po, patë. I herë bën me shampanjë se ashtë bën me zonë rujtë në institutit. Shtatë herë, jo, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ose... Ka pas të blishër, blishër! Mund t'a vërtëtojmë në të momente. Ose ma e sakta, une e bëj shumë herë. Edhe une e këmë bëj qështë e bëj unë. Kaq. Oke, këndo një debolesë për shampanjat? Mos këndo një koleksion në shpik? Ti vetë këtë debolesë për shampanjat? I ke qef, do me thënë? Unë nuk kjo në konsumu si regull të alkoholit me thënë drejten. Pino i verë në i shampanjë në herë. Këm një farë koleksionit vogël shampanjëm, por nuk është në i diçka për mua jo njerë. E, po. Kujtijet që pëtët. Gledi që ka një. Më ka thënë kur të martohesh, më ka thënë. Po pëse nga të smonë vetë, vetën më i gozë të dashër. Vazhdojnë me objekti nëmër 2, së fola parë. Vazhdojnë me qëndën. Po. Oke, atëherë. Këmë shumë dojë si qëndë skifterë. Një kërë ke hymë e vjëllë. Krysh! Shout out për skifterë. Shisa i ndryqof tyra, për skifterat. Qanta jote u po legjend, sepse shfaqesh kudo me një të tjil. Jemi kurios të dim, qëfar më ban tik të ajo qant, përveç bukës që mërë me vete. Përveç shpesit, ha? Mbaj laptopin tim, kontrollerin apo joystickin e se unë jëm gamer, luj FIFA në... Mërë në vete! Leve në PlayStation! Leve! Kufjet... Kajq? Zakonisht, ose mundet me ndohë dhe naj parfem, edhe... Lurikalin se ka zonë du, se nuk është. Lurikalin mazë në këtë qonë. Mirë, bukë, nuk kemi në objekte? Qa po bënë ma të shampanjë? Qëpër më bërë? Të drejtet, kom i orë të umorë këtu, pa nuk jem të e qëtë të të skratë. Mosu me pare. Nuk të da apim të shampajnë e të apim për qefin që kanë artë cunat të për shemull? Por qef po, po jo të lutëm të na lagërsh me shampajnë. Po jam shampajnë nuk pjetë për halë. Jo të na lagërsh si gjeti. Jo, mirë, e quajmë të ujullur në pare, themi të vendet tona, rikëthemi të vendet tona. E janë i shpit e shpejt. Okej, arruat ju them që për shdo përgjigje që do jepnit, keni 30 pikë të para, i datë gjitha përgjigjet, shu që i keni marrë gjitha pikët, nuk kam shfarë të thjem, jeni barazim. Ecim me kategorinë e dytë. Bravo, shampanjën ti. Marina! Tani! O që... Kajtë edhe njerë për shpanjën të dytë. Kërkojnë djesë, kërkojnë djesë. Kajtë këtu me s'kenë. Marina, prapë s'ka probleme, përshëndesim shumë Marinën. Marina, jam me të shpisë. Jam e të shpis! Marina, ku e Marina? Val, ne i kalum gjërat shumë shpet, po Val, a mund kemi një duar të rogitë shumë madhe për dy kapitenët sot, që qa kapitenë është asë? O shë të hapë shampanjën ti? Apo të hapë? Ka pas pecin me betë. Duket, ku i rëzemra. Ligjo, mo zdo të bësh një gjë, një përbalje me... Gjë interesante që i bërë të provat generale, si mos më bërë një kotë të, se unë kam një problem, që unë qashë në provat generale, unë i themë në skenë, këshu live. Jo, edhe ne i themi, ne për që dumë ne i kujtosh pak. Atër, unë që bërë një gjë interesante, kjo është jashtë atyre kategoritë tona që kishën përgatitur për ju. Hajtë. Atërë, unë du të ngrej grupin tim sot me pikët duke imituar MC Kreshën. Po ti parën një gjë. Unë kam një super imitator me veti. A e sigur? Jo, unë kam pas bo Fifin. Hajde, Ozi. E mbaj men, e pat bo. Moskova, kur
mongat, t'i kishe prongat. Kur vjen nota, jom vetë dhe ka vjet që s'që ondra. Ti këmronzo është për neve, jo për ata që na fulin mrapa. S'ka kontrol thjesht dhu ljurri një trigonda. Trapa, i për monda, lejmë rë një zyrdat. Në poshë një porë, ku me me onë, ku ma ka pasë një zime në porë. E që mbron që një shenkrona, këm dashë në shikin porë. Dhe një shenklak, mi mon, mi zvok, si poshë një tutës. Ti e oza, jam të hok, mozë në bërë, ke bom, më bërë. Kutë, në pojë, të në pojë, ka torë, të lëtë, të lëtë, të vënu me hitorë. A pranojë? Te më skonga, kur monga, të fshet prangat. Kur vjen nota, jem vetë dhe kon vjetë zës shë ondra. Ti këm romza është për njeve, jo për ata së nga fikët. Pasaj nga të unë. Okej, dakor. Po më qovë se unë zjerë Golden Eagle për i specit. Jo, më nuk quaj. Si është quaj të dhe? Po përë në gjë tjetë me spec quaj. Po a e manin montaj, apo ma prisni? Hap një letin të ike nga këtë emision. O e përzora Golden Eagle për i specit. Nuk quaj si të ashtë. Po jo, më të më përgjë shkeve të. O shok. Ja, dura thot. Ja, ku si të bëj, quajt? Ska problem, ska problem. Duhem pikët. Do e blersojmë unë dhe regjia. Besi shko për gati të ti, nërko që ne do shojmë të monitori joni madhë të i bukur, se kush është kategoria e dytë. Më jep një pak? Se tani futemi të zona e nxehtë, që të kuptoni, se deri tani po i merrni me të mira, pasionet. A, thashë se duhet të zgjidhim prapë kategori. Çfarë do bëjmë të pasionet? Gejtë dhe Kresha keni një përballje interesante. Ne duam të dinë se cilat janë pasionet tuaja të vërteta, edhe pse i dim në gjithë këto vite histori që keni në tregun shqiptar, në fakt e kemi titulluar pasionet, por vetëm pasionet që nuk kanë lidhje. Të shohim. Çuçi. E janë me mua se ju atregoj atje. Shpejt e shpejt, Gejtë Kresha ta fshiraj dorave. A të vim dhe në kështuarit? Po, ajde një këtu me mua. Kam një lojtë dëshirë të prezentoj vetë këtë mundem, që janë ankuar gjithë aty në për YouTube-ra që unë nuk prezentoj asë i lojë. Të erë po e pojë. Kjo është të vërtet, që është me të në të shumë. Mirë, hajde. Mirë për një i pytje. Si funksionon këtu? Ester, falimderit. Si funksionon të këtë program? Ty a shpjegoj, Geti dhe Kresha. Kemi 5 sekonda në Led Wall. Unë bëj pyetje, në 5 sekonda ju duhet më thoni 3 gjëra, nëse e ndaloni do të 5 sekonda që në përmjet pulsantit, keni arritur të menir 30 pikët për 3 përgjigjet që datë për ekipin tuaj. Nëse nuk arrini dhe 5 sekondat ikin para se ju t'jepni përgjigjen, nuk merrni pikë. Për 5 sekonda duhet më thonë përgjigjen? 3 përgjigje, të shkurtra. 3 përgjigje? Po, se janë pyetje të shpejta, të shkurtra. Gejti, 3 pasione tuaja që publiku nuk i di. Kuzhina, basketbolli, udhimi. Op, shype! Okej! Quhet! Are, go! Kresha, 3 profesione që do kishe nëse s'do ishe reper. Doktor, psikolog, badiavgji. Shqipe! Badiavgji. Badiavgji. Badiavgji, papun. Profesionash? Po. Profesioni rëndësishëm, madje. Unë një shumë badiavgji që kanë bo milionat. Unë jo njërës që kanë bërë milionat duke ndejtur papun, nuk që i punoni njërës. 3 gjëra që ndryshuan të ti kër u martove motrën time. Sa e vështirë, më shok. Sepse janë 300. Së më ditë cëllat një qipa për bana. Mirë, pikët nuk i more. Kresha. Mirë, i kënë pikët e mija. 3 gjëra që të mungoj nga jeta si beqaj. Klubet e natës, ma shumë futbol, edhe... Cdi. Vla, për pëse o ka që i vështirë në bojnë pytje për... Për gratë? Vla, për nuk kamër? Jo, për zotën jo. O, e kam da, unë që i qërë së martove, të shita shabje. Të shita shabje, të shita. E ka situatë që pa shabje? Ta ja, arë, zotën i mod. Hajde. Gejti, 3 gjëra që i bënë kur je vetëm në shtëpi. Shof televizion, luj me market. A, për një, për një. Që janë ka që në shtirë? A janë veç 5 sekunda për me dhëmë? Vëtëm 5 sekunda, duke javim do të më shumë quna. Ma, po 5 sekunda së mundet me full njëri. Si së mundet që vlo. Si na mësu me full palidhe na. A, që janë, na papagalla si jena, papagall me gollë, si ka shpetë për në të javë njëri. Meri një për tjetë të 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 të
Po ç'u shkëmua vet. Po ç'u shkëmua vet. Fal, po punojm kushte mizerable, ti s'kem me kuptim familje, ç'u shkëmua vet. Hajde ma. Jo, ka gjë, ecni, se do pushoj pak. Hajde, oni te pyetja 4 kam lënë. Do të nis prej fillimit këtu tash. Jo, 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 jo. Jo, jo. Tre pjesët e trupit të partnerës që pëlqen më shumë. Zamra, krej trupi edhe truri. Type, bravo. Okej. Go. Na dhe Kitty. Tre nofta. Nofka! Ose nicknames që i thua partneres Marinës. Zavër, shpirë, beb, loq. Oh! Shtype! Edhe këto e në 300. Okej. Pa, këto ishë shpejt. Pesi tha, kresh, tre fjalë me shkronjëm për që të pëlqenë më shumë. Pram pjetores Pepsi. E dikta, pram pjetores Pepsi pinin... Pianet se t'pini pije papare. Prënari pjetoris pyti pianet se pse pini pije papare. Pianet se t'protestuan. Prënari pjetoris përësiti policin. Policia përdoni të ndreket. Kam se gjendit fikti. Ate, gjeti. Kjo shumë vjetër kjo. Tre shale që përdojnë më shpesh. Hej. Ina, rot, ina, rot, ina, on. Titele. Kresh, tre vese që u rend tek vetja. Flasë shumë, thëmë të vërtetën edhe nuk më vendoj kesh për kërkon. Bukë! Fix on time, Kresha. Atër, Gedi, tre veshit më ikonike që ke realizuar në dër vite. Të spoti bësë me onatin, të spoti në zonme, të qita spoti tjera. Oke, quët, quët, quët. Kresh, tre vendet më të çuditshme ku ke krijuar tekste. Banjo, balkon, lift. Ashensor. Ashensor. Shish ajo banjo, më dha. Po shish aq frymëzuar ajo banjo, më. Shaf letër. Po shaf letër. Po ka raste kanë bë piktura banjore. Shaf. Piktura bën çdo ditë. Picasso. Piktura çdo ditë, po. Atë Gedi. Tre fjallë që përshkuajnë mardhënjën tuaj shoqërore me kreshën tani. E sinqert, e mirë, e rejtë. E kapi, e kapi, e kapi, e kapi. E kapi, e kapi. A që më shpunë, së do me thonë me shpunë. Ti kështë lonë 10 sekunda i shkonë shumë ma supera. Vëdhen, po 5 sekunda e në shumë shkort me donë këtë përgjigje. Dhe pytja e fundit për kreshën, tre fjallë që përshkuajnë mardhënjën tuaj shoqërore me Getin tani. E rregullt, e sinqert, shoqënore. Oke! Këtu Arselimi dhe MC Kresho! Shabazova një, po shojshë! Oke, ikim! Ta mora një! E janë një janë, një këtëve të bandë! Sapi, kush ka marrë më shumë pik? Kush e përgjish më shumë? Kush? Jo, jo, ka në marrë më shumë. Janë të të zjarë të këtë! Më falë, e! Se mos ima me hatër se i ke... Në fakt, ti, Besi, nuk e di që sot, në ditë e sot, me joti ta put. Që mund të ndodhi edhe të kun kjo. Do i shojnë pikën në këtë lojtë të dytë. Kush rulëriti ka i shumë, kush do pikët ka i shumë, ti do pikët nga pikët. Ta unë kësha zemën. Hajde, mi thoni. Mi thoni që të motivohemi për lojën e tretë. Për lojën e para fundit të ke pjesë e parë, si paset të nga bashkohen ca personajë shumë interesant që me zi po i presim. Hajde, sa jemi? Luanët e Verdë, qështë janë? Qënë pjesë parë? Kanë qëtëruar? E pëse njëse me në? Luanët e Verdë, 330 pikë, me Luanët e Kuqë, 360 pikë. Unë me të gjithë morë, me ndunë me me. Ah, oke. Hajde, hajde, këmë, hajde. Zona e kategorive? Ate në që shumë e nëzit të privatsia. Dhe,
kur themi ne privatësi në Shqipëri, kuj ku kresha? No, jo, mili. Kresha, të luqin me kalamajtë me market. Iku. Okej. Okay. Kresha. Kur themi ne privatësi, e kemi fjallën për vetëm një gjë. Telefonit. Për telefonit. Oh. Do futemi të telefoni juaj dhe do marrim vesh sa të dhëna interesante. Kam ca porosi nga mota, se për shaka. Për shaka. Ska probleme. Dhe kod për t'ju pyetur, se unë s'kam dieni, për shumë si keni marrëdhënien me partnerët ju, i din kodi dhe telefonit tuaj, apo? Sigurisht që po, s'kem sheft asgjë. O, sa më pëlqen. 200 pik për ke... Kresha ty, sa di kodin? Urdhëro? Kodin e telefonit, a di gruaja? Fërmi dhe dhe ondra, se për kodin a i marrë për një një. Olci, sa të më bëhet rekuzita gati, po bëj pak mua bet. Olci, ta di ti ku të... Qa, së gjo ti... Të këti telefonit që din ajo që kam me ti... Besi, urdhëro, se për nësë kërë së keni më ndjen. Më thuj se mora letrë, urdhëro. Se për nësë kërë së keni më ndjen, ta di ku të në telefonit. Va, një sekund. Kërë shumë emocionuar. Një sekund, jo, jo, jo. Se s'po shumë ka kishë një djanë. Mu kodin ma di dhe ajka. Le e bonusja. E kuptova, bukur fare. Skenën e kam gati, Gejti dhe Kresha në mes të skenës me mua ju lutem. Visi? A më falë, lutem. Atëherë, të lojnë qunat e kanë vetëm. Bukur, a, okej. Po, kjo është për Gejtin, kjo është për Kreshën, që i keni pyetje për njëri tjetrin, ku i keni telefonat? Unë se kam telefonin me vetë. Na duhen telefonat tuaj me urgjens. Jo, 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 a që të besit, s'ka përru. Që është një ty kërë? Jo. Kjo është një imi? Jo, jo, dhe këtë s'keni punë. Jo, jo, keni nga tru telefon. Kjo është e telefoni jote? Ne jemi të pajis. Kjo është e telefoni jote që sa e e shumë në 70 minuta, vjem i përsa logaria juaj, ju shtuam. E ka pa i herë dhe posë kërë ka pa. Ok, është më duhet telefoni jote. Është easy, është shumë easy, believe me. Jo, nuk e kam problemet që për telefonin, po unë e kam princip, kur jam në emisione nuk e mbaj me veti telefonin. Kjo është për duar tërkitur për kokën time, sepse vërtet të tuaj vinë këtë dhe më rinë në telefon, për këshirë këtu edhe këta dy kapitenet e mi. Dhe ata është publikisht. Realisht, unë e përdor vetëm për foto dhe video. Po, ti e vërtet, ti e gjithë kohë. Unë e alash asistentës tonë të amere se duhe telefon. Sepse e din të lojën, sepse e din të lojën. Unë e kam në... Më sjellni telefonin e Kreshës. Unë e kam në çantë. Okej, e kemi telefonin gati, este në shpejtë e shpejtë, lutem. A është telefoni kjo, Kreshë? A, po. Ato legët që mure ki qonta. Ne të tre do ikim, ju të dy do realizoni sfiden. Gjeti, ti i pari, pyetjen për Kreshën dhe pastaj e kundër ta. Ecim? Hajte. Gjithmonë referojnë një ledit në mënyrë që të shojmë se cila është ikona e parë për Kreshën. E shojmë pak. What's up? Gjeti, lezojmë pyetjen. Paska i gjokje. Jo. Kresh, na trego bisedën e fundit që kemi bashkëshortën në WhatsApp dhe si a ke registruar emrin. Ok. Kishe kon gazetar kur se kësha bo këtë sërë si e gazetar që e pëndrën sistemin. Ok, emrin e ka wifi me tri zamra, fakt me tre smileys me zamra. Më kalëzën që është gresa e festimit jenë shku bashkë me najtë dhe më thëtë, unë i thëmë të dua, kalën i mirë, miss you already, thëtë, of course, you miss mundi me gashi. Unë e, kur më bënd presion, gruja jam e që i mundi me gashi. Unë e kuptova asistemi. Pikët i merë, Kresha. Ecim me Gjetin. Shohim ikonën për Gjetin. Pyetë shpit, a të fotot, do futemi të fotot e Gjetit. Cila është pyetja, Kresh? Tregon një fotot të pa publikuar asë njëherë me parë që e keme bashkëshortën të në Marinën. Ose këtë punë e ka ma problem Marina, kështë që doheq Luana me të. Ishte të shirë problem me gjithë fotot. Ose që asë gjo ka këtë emision. Nuk ka fajnë që të shesh problem me gjithë foto me nusën që i kena qitë me kalemur. Jo, mos ato bëjmë foto qdo sekundë. Peshof qakona i gjithë. E gjithë letaj. Trego të fundit. Ose mund të tregojnë qështë. I kanë publiku krejtë. I pas nga vetë, këshumicin. Shih.
Po tale më... E, qaqë. Vendose telefonin aty që ta shoj kamera mirë. Si. Weee! Shohim edhe të fundit, të shohim se çfarë bie, sepse kam përshtimin se është e përbashkët për të dy njësoj, është Instagrami. Mund t'i lexoni të dy? Mund t'i lexoni të dy që të shohim nëse është e njëjta? Të dy për më një herë. Të lexoj Kresha, pastaj edhe Geti, kam përshtimin se është e njëjta. Bëni follow njëri tjetrin në Instagram dhe publikoni një foto bashkë në Instastory ku bëni tag njëri tjetrin dhe shkruani Zemër Luan. Ku që bëg të lora. Mërshme. Ja dhe këto Zemër Luan. U kë, hashtegu së punon. A jo, ha? Të shojmë këto moment historik. Da shumë miqë kini për mëndjen. Fak. Në fak, kjo pun ka ndodhë pas një qëllim, se sështë që asë njëni për njëve më duke që asë Krisha sështë shumë aktiv në Instagram. Jo. Sjena jena totalisht pasiv edhe nuk është që ka pas në i qëllim për tjeshtë. Ka me të shumë. Hajde, realizojmë svitën që të marrin pikët e të themi të vëndu jonë. Që edhe një like. I bërë edhe një like, i bërë edhe follow. Njëm, që vja ku më harrua që... Edhe storin. Në storin që shme e bërë, në ta bëndin në... Hajde, më epinë, që ja bëjën, më knajqen më të madhe. Okej. A do me direkt për storin? Po, story. Okej. Duart Rokitje! Shërë. Bukur, rikthehemi te vendet tona me muzikë, të lutem. Shpejtë, shpejtë. Bravo! Hajde, kapitel! Okej. Çfarë kemi tani gjën e fundit në këtë pjesë të parë? Çfarë na ka ngelur pa pyetur për çunat? Çfarë kurioziteti keni ju për shembull se i keni këtu live? Kemi pyetje nga publiku, jo, bësh shaka, nuk kemi pyetje nga publiku, kemi një tjetër kategori të fundit, kam përshtypjen se e dim, pra ka shumë se të treja i konsumuam, kështu që e fundit që na ka mbetur është... Pasionet, apo jo? Prindërimi. Kush? Prindërimi, se çunat kanë këtë gjë e re të bukur në jetën e tyre. Kresh, ti ke plot dy fëmijë, po, që janë në moshën. Goca është 2 vjetë e gjysme, Quni është 11 muajsh. Po Lurikani kujtë është? I pas me jetë. Geti pas nuk kam besën të ime të bukur, dhe ne do shojmë se si Geti dhe Kresha do suprojnë me sukses, nga sfidat që unë besoj mund tjenë vështira për Qunat, edhe për mënyrën se si ju e keni të reguar vetën dër vite në ekrane, dhe në muzika, dhe në gjithë shka. Ne duan të shojmë tani pjesën më të butë tuajnë që është ajo e babajtë. Shkojmë të zona jonë e lojrave, e janë i me mua ju lutem. Hajde i lutem. Gjenë, Kresh, pozicionohuni. Êshtë edhe pjanë gjenë ti bukur. Apo do ulen këtu? Jo, do ulen, pa tjetër të kolltuqet. Hajde bëshvinë. Dhe unë do shkoj tani të marrë dy princeshat të voglas, të cilat janë shumë gatë, janë shumë bukra, janë shumë plumtura, dhe të i bëjnë ato dyja pyetjet, asë njëri nga nesh. Si jeni, ju puti qik, mua, edhe ty, mua, hajte me. Kushe ka pyte për Kreshen, që shkoj jetën? Ti e aty të Kresha, të gjagji Kresha, a do ullin i këtu e, di një vëndu të e vë? Sa bukur, sa të lezeq me që një ozo. Në da këtë e më kështu. Aiden dhe Thea, do nga bëjnë pyetjet për Kreshen dhe për Getin. Aiden është goca e një që bëri pyetjet për Marinën. Kështu që... Dëshojmë që pyetje dhe kërëzitet ka për të sonten, nësa Thea ke shumë pyetje për Gjagji Kreshen, a? Ta. Bukur, fale. Quna, do vini me mua ju dy? O, zhë, mërë. Skena për ju, Aiden, ti vazhdo e para. Gjagji Getit. Cili ka qënë mendimi i parë kur ke marrë Marget në kra? Në fakt, nuk përdu me bo dramatiki shumë situatën, po në ditën kur ka linë Marget, Gjagji Geti ka kuptu për një smundje gjithë vetën, edhe ka qenë pak sa e vështirë për mu, por në momenti kur e këm kapë Marget në dorë, kur jëmë fut në salën, e kur ka linë Marget,
për mu, edhe pse ka qenë dita që kam kuptu, për mu e kam ditë që çdo gjë të shkojë në rregull, në momentin që kam pa Margaret dhe i kam premtuar që çdo gjë të shkojë në rregull. Edhe tani është çdo gjë në rregull. Tea? Tati, Kresha, çfarë ndjeve kur lindi Iza dhe Dini? Ato që kam ndje nuk di ta përshkruaj. Besoj që i vetmi njeri që ka ndje më shumë në ato momente ka qenë bashkëshortja ime Erzina, sepse ajo ka pas sfidën më të madhe. Por gjithsesi ka qenë një momenti pa përshkrueshëm dhe i paharrueshëm, një gjë që ja uroj gjithve njerëzve që duan të kenë fëmijë të kenë fëmijë. Si do ja vendosni emrin bebit të dytë, po ti e çun Getmar, se edhe teta Marina si pëlqeu. Thëm drejten, për mu është rëndësishme shumë tjetë shëndosh e mirë, edhe tjetë i dyti, se së shakoma, për tjerat janë, po të vise, më pak të rëndësishme, më thonë jo pa rëndësishme, Edhe Getmar nuk është ideje keqe, por nuk besoj që të ta ketë Getmar e unë. Sepse Margaret është shumë e veçantë, do e ketë vetëm Margaret të emë. Tea? Gjagji, Kresha, kush ju a ka vën emrat Dinit dhe Lizës? Ka ndo një kuptim? Izës ja ka lën emrin mami saj, dhe i bjen nga hebraishtja i bjen besimi i Zotit në mua. Dhe Dinit unë ja kam lënë, sepse gjithmonë kam qenë i apasionum pas emrit Din, edhe gjithmonë kam thonë që nëse më falë Zotit ndo një qunë, do të emrej me emrin Din. Realisht emrin Din në gjuhën Shqipe do të thotë Din, dituri, në gjuhën arabe do të thotë besim, dhe ishte një emër i mirë për shtatë i paka shumë me emrin e Izës në një mënyrë për sa i përket asaj teologjike edhe anës e besimit, edhe kështu vendos. Eden? Gjatë Gjeti, qëfar do dojsh Margaret të bëj kur të rritat? Margaret, në fakt, unë të doja që ta zgjedhi vetë, edhe besoj që do e zgjedhi vetë si qa do bëhet kur të rritet, por unë që tani që e shof që Margaret më kanë gjohë mund shumë vedi, por njëra nga ato është që e ka shumë qef muziken, është shumë e apasionu me muzikës, dënë tri e rendit me në gjuhë muzikë me kërty, dhe është shumë e vogër, dhe nuk është që e kam shumë e qef me qenë mu marë me muzikë, nga që muzika është pak e fështirë, si të mos për një vajzë, një grua shumë e fështirë, si të mos tek ne, nuk do e dëshiroja, por nëse vetëm ajo e zgjedhë atë, do e përkraja edhe në atë, kështu që. Gjagjikësha, do të doje që Dini të bëhej reper apo futbolist, po Iza? Do doja që të bëheshin atë që ata do donin. Por, për Dinin do kisha dëshirë të bëhej futbolist, në qofë se edhe do mbaron të edhe ndo një fakultet të shkollohej, sepse shkollimi është shumë i rëndësishëm. Por, po ashtu mendoj edhe shpresoj që Iza gjithashtu të kur të rritet të mbaroj një shkollë dhe të bëhet ajo që ka ajo ka qef më shumë ti. Mu prindrit e mi faleminderit, i falenderoj shumë që nuk më kanë detyru apo nuk më kanë udhëzu që të bëhem me profesionin si që ishin ata, ata ishin mjek dhe une nuk u bëra mjek. Andaj asunë zdo doja që ti kushtëzoja fëmijët e mi në shkollim.
këndon i nula market, apo i bon rap të ëmbël kur do të flej. Unë i këndoj në i gjë, nuk e kam shumë specifiku me qëfar i këndoj, që si të më vjen. Ajo këndon bashkë me mu, shpesher mundohet me ato të vetëm. E vërtet. Të gjithë presha, ti dini nula të ma këndosh që mua? Realisht, unë nuk është që dini nula, por kur i vë fëmijët në gjumë, zakonisht ju këndoj këngë që mu më pëlqejnë këngë. Po jo këngë rap, por këngë të vjetra shqiptare. Për shembull, një këngë që zakonisht ja këndoj Dinit është Shumë këngë në botë janë thonë, Shumë këngë për dashni janë, Por unë këtë këndoj për një shok që kam pas, I cili gjindët jashtë. Por unë së të këndoj një këngë. Kjo është një këngë e Muharrem Qenës, këngë a quhet Shokut. Edhe unë e kam shumë për qef, edhe zakonisht kur jam në detyrën e gjumëvënësit, e preferoj më këndoj. Mua babi nuk me ka ndëruar Belenat, po ti a ja ndëron Margët? Po, unë, dhe më thonë kërë më e vogël, më ka ndodhë pak më shpesh, ta një kohë ku në thëmë drejten që që kam ndëru, por nëse ndodhë edhe nuk ka kusht tjetër, pa tjetër që po. Shumë bura është duan, shumë baba është duan. Për qëfar e ndihmon më shumë teta Erzinën për fëmijët? Unë zgjohem herët. Jo ma i që zgjohet herët. Kështu i marë fëmijët dhe deri sa Erzina të zgjohet dhe të filloj të bëtë gati për punë dhe ta merë izën për me përgadit për me qunë qërë dhe unë për kujdesen për Dinin. Dhe kështu, pastaj... Fillon dita. Sa bukur. Babi më thot që i ngjaj e ti. Mami më thot që i ngjaj e saj. Po ju zjeni kështu në shtëpi ku ti ngjan Margët? Jo, se më ngjan mua. Në fakt, ne nuk zhemi... që gjithë thonë që më gjallë mu. Edhe mu. Edhe unë më shumë mundohë me zbut, pak mi thonë Marinës që në gjallë edhe ty nga pak. Por që Margët edhe si karakter, edhe si pamje, sigurisht që ka nga të dytë, por është shumë e veçantë në vetën e vetë. Mami ime, po Iza e Dini, kujtë një gjanë? Shumë e bukur. Dua ta them një gjë që ka thënë gjyshja e Erzinës në djesë të pasë. Ajo thoshte që fëmijët i ngjajnë vetës e tyre. Dhe sa do që thonë njerëzit Iza ngjajnë Erzines apo Kreshnikut, apo Dini prinxanë Kreshnikut, apo Erzines, unë mendoj që ata i njojnë vetës e tyre, por gjithësësi du të kenë, sepse biologikisht ata du të kenë diçka nga prindrit. Po nëse Marge do të ri me ty, por ti ke koncert atë mbrëmje, qëfar do bëje? Marge do shumë e vogë tani, Po të ishte në moshën e durë, ndërë mërë nja me vete. Por në këtë, ka që vogël sa është Margët, duhet më mundu me habit në një formë që se dresa në baron baba punën edhe të krejat.
E vogla, gjithkohë. Ku nuk kanë me këtë të rinë në shtëpi, po ti, Daddy Kresha, i merë fëmijët me vete, me shokët? Po, ka ndodhë, Izën e ka marrë me veti në studio, Erzina ishte në punë, dhe unë duhet e isha në studio të punoja. Iza ishte atëherë 11 muajshe, edhe e ka marrë. Pyetjen e fundit e kam kështu. Cili është premtimi që do t'i jepje Marget tani? Marget është arsyeja pse unë jetoj. Dashnia për fëmin nuk përshkruhet, mendoj për gjithë ata që kanë fëmijë dhe e din. Unë do jap një premtim që babi do jetë gjithmonë për atë në të mirën, të keq, kudo që ka nevojë për mua. Daddy Kresha, po ti, çfarë premtimi do t'ju jepje fëmijëve tani? No. Sa e bukur është kjo kur të pysin fëmijët dhe... Do ju premtoj që do shkri gjithë shka që kam timen, që kam në fuqin time, që ata të jenë të lumtur, të veshur, të mbathur dhe të përkujdesur, deri në atë masë, kur të jenë të zotët e vetës, të vedisuar dhe të vendosim për fatën e jetës e tyre. A keni dëgjuar në njërë përëndime në të bukra ju, se unë jo? Duke që e kanë penën të jashtë zakonshme, Kresha dhe Geti, besoj që kjo është nga momentet vërtet historike që do mbetet, se s'u këshim par asë njerë kështu, që faleminderit për emocionet e jashtë zakonshme që na keni dhuruar, faleminderit princeshat, faleminderit spirt, unë do riftu me gocat e vogra, ndërkohë që dua të kthejmë kamrat me njëherë tani, tek Edona dhe Miloti, do na performojnë në këtë fund pjesët e parë, ca nga këngët më të bukurat të tyre dhe ne mezi po presim. Se si jemi bashk,
nuk po mundem ta pranoj, që sërin të të kur zhohem, se të gjoj. Ku do që shkoj, për ty po flas, për ta shuri që e kam pas. Ku do që shkoj, kërkoj ju në ty, e shprej se ti do t'jesha ty. Ku do që shkoj, për ty po flas, për ta shuri që e kam pas. Ku do që shkoj, kërkoj ju në ty, e shprej se ti do t'jesha ty. Ku do që shkoj, për ty po flas, për ta shuri që e kam pas. Ku do që shkoj, story chatet my the semaphore money heist you hin in yoni shuma avro ne milioni mos u valar money money se alon mi sponi vishin shat verda kala plagi tir milioni pros por da bione tu el roli ne bione sa ma shum pore mo ami se po dume shku mi ami pe pari se te priomi vien ago
të momit e lojmona shili jodën hape parën du po vra po lefi jodën kejtë e dulmin jodën du i qantën mu i jodën Instagram na kejtë po knoqëm se dinja pjera s'për shfoqëm pe kuptej pla shkoshim se e boni ploshkën dhe momentin du me t'nu për nonë në kurën qitë i moskën një dhe është si bombonier ka të për zgombi adrenalina indë e la bombonera Buenos Aires bejt shri skuadrës Maradona e smet munishi babes njështë lirojnë a fjallës dhe dhe gjitë ja tujnë a dojnës Vipi anës ku ja fillim njën i tjetër gajlën Djem të lagjës kur pojmë pare mu ki zemrën plashe Kanashe të të lagjë du s'ni më t'im poshe Më të më hallës bashkë like who takes that knowledge Rap legend a em veç t'kisha linar dhe Më s'kisha rap o vodi shagon t'u e menagju kante Full credit karten më s'kesh s'është e kajten Mjek rëngjim t'arten mar pare dhe t'morten Na jena më s'ketar djem sot djem po t'hujtë deri dhe shqiptarke Fushia fjales t'i kalën imaginatëm A më shpadit të së cili ka gjinohen Lushka me në madhe, lohën tomë, lëvos ka madhe Mime së të saharës ju hatë, të s'ka qabë e hongën Funina mua me dali, rumble in the jungle Nuk e s'gjadrë, lakë shri ju kërkër s'ta që qadrë Kujtime t'lakë si ju shqema s'mës të dorë Kështë ata njës me s'juhen Nësa hati e dhe i bote, shoki për një Maserati Bën gjithë shka për me një kondrë Njëna rapë si me Hollandën Du pi hash me Marokonën Thash marë pare edhe tonën Du bo hasëll për i dare s'fishën Po lullet fishken Po ta të shën Kujt po mjën si te me në qes get high Watching time fly by E kjo plok që po më dhamë Kur arpja po më nëmë Skok në normal Se s'për shtot në sistem You really there Kisha mu talk s'najt Pare s'fin sen Kur ljullet t'ishken Po t'a t'u shen Pik po mjën si të E na që s'ki Watchin' t'an fla bëj Dhe kjo plak që po ndem Tu ardhja po nem Skok nga normal Se s'për shtot në sistem You really there You kisha mu talk s'najt Qire gjetë po t'nashëm se nga dup me kun ma ndryshe Qitët me në madhe se lot që kanë më dyshje Pse ma ljumë po liqen zemër më së më rëmbytje Për i nati Po t'i shkluve i flirtove me këto të zeshen këp Për i nati Kejtë shu që të kometi po sënë të pata Mosia e mira që e kom fillim Kujtive të pia je beshtrile Po dhe vështira që shtia ko shqip Po së shqit vlaku nuk i qire Ti përri me dojt që e kanë qëllim Me tyve me ik një kalerim Koka po dhem pi kafe dhe Me për toka po shem të vishpa për e Ashe Po që ditër se po t'firë në mna Si t'la për valvite shmo nuk je jem jam Jemi prej vite shamë s'votën zemra Nuk na vynë mo frydet kur na vyshke tema Me vetëm po habitëm se po m'shkon t'i menja Qish mas kek se i dhimi halo po m'shkon pena Këtë busë qarime, evident të shenja Fakte djetë mundime, kom blimri dhe rara E gavësh, unë në qëtë në dyje E me kom patashëm, ka shena po dyshe Mu po mbin do lajme që, i e bo si lypse O të s'po t'kuptane, ty po t'vim për këtyse Suzare, si Dracula kur së ngive me gjatë Ti m'gave Dhe prap do këtë ba Ajo po më kërskon Që ko me marri ishë Së kom besu që pjem puna me atironin i dyshe Sa herë e del pëjvitës ku të shkoja qili shishë Se të pa vet posterit bandër mu ma shë afishe Rimer e ko guqi Guqi Ko ka lo vëtika Koleksionare timka Ti komplekson butika Ko qëtë me ronë sy me bo foto intervista Storjes filata në vërbista Shumë në të përso ma për pejkojt Vjen nuk do ma për pa shumë pa qumë qi silence Para krop nuk do mrejde Vesh për vjeti do në pas E kërko nuk do në do Ka ku sëm që nuk ju moj njëk Me to si fillën fot më nuk më do Kendi shumë ku shajo Te ga rrugovësh Unim që të tyje Kena kumë pandashëm
kasi na botishe Mu po mindo lajme që ti e bo si lipse Bota s'po t'kuptane, ti bo t'i përktise Zëzare Look, she bad body. You know me love when I switch up like this and I pull up like that. My hook in this shit. Every girl, man, is this, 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 and this is specialist. Yeah, honey, but I'm a wreck. So DJ, chill on deck, my shroom says the track, man. Vet, nah, you was on a delta. Formers on a small die, rewind selecta. Roll that shit, rewind selecta. Light that shit, rewind selecta. Puff that shit, rewind selecta. Pass it up, pass it up. Is not gonna spoil for it, this to be yours, yeah. Did it get chosen? Don't show me, spoil me, did don't stop me, make all this deep still, yeah. Did it get chosen? Did it get chosen? Shit, smoke it, then I show them high, give me show low, show it, put it fat, no fresh, load it, I ain't brought something that I sold it. Buddy, I did it, money, I get it, swinging man, baby, I go beat, I get it, wish my spirit, and the best cash, feel it, remember my sand, the fishy thing, best did it. Pop, pop, fast, it's supposed to get it, you get it, look, your fast, get it, didn't cross it, say, man, get it. Get money fast, more shit, yeah. Bad bees on me, bad bees on me. Tu ti dërëm të du, bët telefoni. Po liber më taku, së në gjoni, ja. Jem të ty të ruë, së shqiponi, e në ma. A më këtë në prapë, tu që Benjamina, glabi unë nga nina, se ara. Sa për hajtë e rina pak, më shumë që sa pina na. Do këtë apëllina, shangë, se na e na ti bat zjat. I get money, money, I get it. I do it big, ain't no pity. Make but beauty, part of that shit. Perfect view, pa me a shumë të ve. E gjithuar të kitë jam për një super performance live. E gjitha ishte live, shpar të gjua dhe tani. E janë i bashkohoni me grupin tonë. Gjuar të kitë e vazhdojnë gjatë për trupën e baletit, për orkestrën po ashtu. Dhe si që shini na është bashkuar edhe festimi. Mirë se erdhe. Hajde, takoj edhe gjithë shokët të kolegët. Dhe të shumishtë që keni partë nga plani, se po takohë të gjithë bashkë. Në të rëzojë o plako. Kemi sonte me ne edhe onat. Një përëma onat, ja ku është onat. A ti përshëndesim pak njerëzit, ati që puna ndjekin, se na je bashkuar të kemi një mëmbrëma. Mirë se jo gjej, falimderit për ftesën, ore. Onat, ti përshëndesim të kamrat e gjithë. Përshëndetje. Kaqë tjesë, bukur. U knaqët apo jo? Dhe nuk ka paruar këtu, sa po kemi filluar. Po ishte koncert atëm, koncert. Ishte atëm koncert, live. Këto janë të shiju falas. Imagino, tjetë geti për shemull ke në i klab të Tiran, duhet minimumi 200.000 lek tavolina. Edhe tjetë presha për një më kalin, prap 200.000 lek tavolina. Këtë e kanë falas. E kishe këtu. E përshini që farboja për jo. 200.000 lek tavolina. Geti edhe ona të rakëtën pas pak po ashtu live. Tani, Kristin, ti do luash për Luanët e kuqë. Luana, fal. Luana, fal. Onat për Luanët e verë, po pritë më të përzantëm qumë në atë njerë. Okej. Unë jëmi kuqë. Ti e i kuqë zjarë, flak, nga speci.
gjithësysh i këshëm. Amo kresh o shiversën. Une si Denis Rodmoni në gjyrat e këndërshore. Ane këne gane. Unë jëmë sigur Denis Rodman, ti se mon men. Denis Rodmoni. Atëherë, të tërgojmë pak sa ime me pikë, se të futemi direkt në lojë, se dhe këtë programi im palora nuk funksionon. Sa ime me pikë që të kuptojnë edhe të ftuar që na e në bashkuar, më thoni pak, Luanët e verdhë kanë plot, apo që jeni ju të verdhët? Luanët e verdhë kanë plot... Prapë nëna e tha para, jemi pak. 570 pikë me Luanët e kuqë. Jeni lartë, jeni shumë lartë. 610 pikë. Nuk një. Luana, nuk quhet, sepse unë nuk isha nga fillimi këtu. Po ti isha unë këtu, do ishte 1600 e apo këtane. Ta një kemë mundësin për 52, dhe për 53, ta marrës në dorë që të vatër. Duke qenë se kemi artist me dekada në skenën tonë, është e pa mundur që mos bëjmë një loj në lidhje me karrierën sërish, në lidhje me hitet e pa vdekshme që sa po i dëgjuame dhe do i dëgjojmë sërish. Do luaj me 7 prej këngve, ndoshta që kanë shënjuar karrierën tuaj, le ta themi kështu, edhe pse ja janë të shumta, nuk na i zënë të skena më shumë, mos ta bërtisni. Jemi njerë me këngët e Getit dhe të Onat, dhe detyra e skuadrës së kuqe është që me këto të lajot që ne kemi të vendosur, duhet i zëvëndsoni të lajot si pas viteve. Jam i qartë? Ti rendisim, dhe më dhënë, ti rendisim kush... Nga viti, nga viti, më i vjetur dhe jetë viti 2023. E para këng, dhe më nga gjitha këto, se unë e maj men nga mromjet e gjimnazit në Fushkruj, është Lëkume Arra. Po nuk do i marrë shumë atë në majtë pak në të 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 Për këtë lojen kemi 80 pikë, se arrova t'ju atë. Nëse i rëndisni si që duhet. A më quna se... Kapitena, do me t'i rëndit unë e shumë shpet. Hajde, krejt. Lëkume Arra, dredhe, e treta pi bjen me kon haj, e katër ta pi bjen me kon... Po që aty ki haj 1, 2, 3. Po desh aty haj 1, po thujnë nga. Po me haj 1, e majnë ka piti haj 1, të drejt. Êshtë klesi. E nëzon me dhe po që për mas është... Te e treta, po e vendosim? Po të që për mas është para haj, nërso e nëzonë më është mas haj. Okej, Levizi, që do është pak nisan që nga konfusionirë. Një pytje, po... Cëllët haje? Po për haj nëshin në të fullna. Me haj një për haj. Për haj në të fullna, nuk nje. Pastaj, jemi me Siena Mo? Apo ajo? Siena Mo, Siena Mo është para... Pastaj ajo? Po. Ajo pasta Malena. Malena, kjo është rënditja. Geti ima men për vetën datë. Geti, a e kemi të sakte rënditje në qunave? Të qyllë, të i gjipa një të rëndë. Geti që të drogon aty një ku. Me të ndërë. Geti. E nëzonë me në përmas që njëjtë në vit. Atër, haj që nga e dyta kresh, dhe nëzonë me është të treta, sepse haj është në vitin 2000... Po qashtu të famna? Qashtu të famna? Jo, kresh, qashtu të famshune? Atër, duke qenë së është vetëm një gabim, i shuajmë të 10 pikët të plota për Luanët e kuqë. O? Po. Jo, jo, me shpak derit. Do një punë shumë të mirë, ose më të letë të vishë. O, vlo. O, vlo. Rënditjen e... Jo, jo, jemi okene. O, krya jo. Një vjetër këntarë. O, në gëtësim. Get. Karriera jota ka njësur që në 1996. Ka qenë vështirë atër të registroje një këngë? Në 96? Sigurisht ka qenë shumë e vështirë. Unë kam nostalgji, sigurisht për atë ko, kjo është, nuk përdu me konë shumë klishe me si kejtë thojnë, kejtë e pëllqenjë kuhën e vetë, dhe ata ma djetër, dhe ata ma dri, po kuha jam, po sa qërish, po thëma që jem pak ma i bjetër se këta gjithë, e ka posë edhe atë të mirën ndryshe pëse të pjesën e para luftës, që ne edhe temat i kena posë saktume, ma djena asë për dashnis kemi kënu, para luftës shumë pak, kemi kënu gjithmonë, kom t'i kena posë t'u isho sërbët, të shoha regjimin edhe ato që... Revolt, revolt. Ato që e kena përjetu, faktikisht. Që ka qenë shumë me nxajshme me ato që e kam bërë pjerat e parë në Amerikë. Oke, sakë. Kemi këngët Lëkume Arra dhe Dridhe, që i kanë rezistu kohës edhe tani. Dhe sigurisht kanë dhe pak tekste eksplicite, po themi ne me ca gjëra këshu. Qa mendimi ke për këngët me tekste eksplicite sot? Unë kam qenë i pari që këmë gudzu me këto këngë, për më bo publike dhe mi përdor, pa them eksplicite se, thash,
se po mbjem u përsëri 3 herë. Po un kur kam shkruar gjithmonë kam pas shef me përcjell ato që un e kam djen çat mënyrë që e kam djen. Nuk kam shumë të thoni diçka tjetër nëse na gjithë ditën e kena fol çat fjalë ose gjithë ditën e kena fol çat temë ose gjithë ditën i na kon vetë çata. Kështu që çato që e kena përjetuar, çato që e kena folur, më kam shkruar dhe kam menuar me gjithmonë me pruni diçka që njerëz më kuptuan çashtu çush është. Sigurisht që na kena pas shembull Amerikën edhe ç'a kena pa atje na i na mënu me bo këtu. Pa tjetër që mënyrën tonë, gjithmonë mënyrën tonë, po nuk kam kur gjë kundër. Unë jam kundër gjithmonë asaj që hajde të përdori një gjë me qëllim që njerëzit të pëlqejnë. Atu jam kundër totalisht. Kundër formulës. Nuk e bëj me paramendim atë punë ta përdori këtë ose ta bëj. Nëse është patjetër me përdor dhe i rrin në një formë që ty s'pengon, se e kishe thënë edhe ti, sikur në rast kur jena me kjerë në komunikacion, se s'ke qojnë. Da. A për kuptën? Kre i qojnë? Unë jo. Pa... O, po, po. Unë shaj se nuk jam timon, mo. Sot e kam shumë manë. Ma të pak, po thëma të pjesë. Por nëse shot nevoj ishme dikur në edhe në gjatë kohës kur shkruj, në vjenë ashtu me thënë e thënë prapë. Ndesia, lëndesis. Regullisht muzika jo nuk është mungu për thëmin. Nuk është muzikë që du të mungu thëmija. Sot është pak e pa mundër mi ndalu thëmit, po... Kjo është realitetit, së është veç për ne, është për gjithë. E ti moti. Okej, end zone me dhe po të shopë për mas. Nëse e këthen kohën, qëfar shikon sot Geti për mas? Shohë ma shumë se sa kom pa, se kom ma shumë karjerë dhe ma shumë provojnë këtë punë. Ishim duke pritë. Okej, ullim muzikën se do e dëgjojmë edhe këtë këngë sonte live. Ecim, na e strukturoni i qik, na e strukturoni i qik intervistën. E, po qa, na lakë shu tashi. Me zimë presim të luajmë. Po, po, e gjoshu të lakë shu të ngellëm. Na e bëj një pyti për hajnë një, dy, tre, se kemi dhe ona ta të të përshirë. Okej, hajnë një, tre, njësa këngësh për gjithë dostat. Cili ndi ideja për të realizuar hajnë një dhe a ishte e planifikuar që në fillim kronologjia që do të vazhdonte në 4 këngë? Apo e vendosët rrugës pas i pati sukses? Sigurisht që është bërë, s'është paramendu më bërë daj 2 dhe daj 3. është bërë shumë spontanisht, sikur gjitha këngë që i bojmë. Dhe kemi bëjë një ishin, moment kërë kemi bëjë një ishin, në qatë moment e mu i me thonë që është paramendu më bërë spotin Lazarat, një asoj këngë, edhe e këna gjithë edhe mundësin se si me bërë. E këna për cilë, për thëmë, gjithmonë ati denë me për cilë me kompletu ato që farë këna dosh me bërë. Hajt dy shikrush bë, nëse e shef të një pjesë e tekstit të hajt dy, është edhe pjesë e refrenin të hajt nishit. Pa. është një gjysma e fundit e refrenin. Unë e këmë bo për demo tjetër, për zakonisht kër i bojmë demot, shpesher ja futim fjallëve ose bojmë pa fjallë. E në atë rast e këmë bo me fjallëve, e këmë bo me fjallë të nishit, vetëm për një këngë, nuk e këmë bo për hajt. Moment që ka dole ajo... Falderin. Në moment që për e këmë bo, krejt që a kemi qenë aty kanë thonë, oh, hajdyshi, hajdyshi, lere këshu, me këtë tekst e tjetë hajdyshi. Po, një gjithë tjetër që hajdyshi për hajnishit nuk është tematika e njëjtë. Hajdyshi ka pak për i tematikës të parë për ka dhe për haj në... Hajnishi është drejt për drejt për haj. Për tjetër haj. Për haj në famshë. Êshtë drejt për drejt. Dërso e dyta... E dyta, po. Është standart. Sati. Për nivel. Për haj nivel. Edhe masnej edhe treta. E treta është bërë për ta bërë të reshin, sepse e kanë kërku njërës. Kur është bërë, kur na ka ardhë me bo, kemi thonë, oke, që kjo është qajo, dhe menej që edhe ajo ka qenë shumë e goditun, haj të reshin. Kemi bërë dhe haj 4-shin. Deri të haj 4-shin kemi më ri. Kur vjen haj 5? Haj 5, haj 5, tani, kur e kemi? Kjo është pyetja që duan gjithë të din. A do ketë një haj 5? A do ketë një bashkim? Një haj 5? Një haj 5. Pa nuk besoj që dhe jetë një haj 5. Nuk e besoj përshkak se përmene që haj kanë ka pas kuptim kur kemi qenë gjithë Baba Stars. Nëse do ishte Baba Stars, dhe në basë se do kishte, pës prafë së shmendu. Por... Okej. Ato kanë nga kam pas kohën e vete dhe...
periudhën e vet, ashtu si kanë qenë. Fakti tregon që akoma i rezistojnë kohës edhe vdesin që ti dëgjojnë, kështu që kanë qenë këngë super të mira që. Tani unë jam kurioz për Onatin. Edhe unë jam kurioz për Onatin. Edhe unë jam. Jam kurioz. Mes haj 1, haj 2, haj 3 dhe haj 4. Vet personalisht kë zgjesi më të preferuarën tënde? Që e ke më e kam vështirë me ndatë, se cila e ka pjesën e bukur të vetën, po qa mu e me vequ është hajdyshës është kanga me parë me Getën edhe me Baba Stars, e qa tona është ta mu e me vequ mas shumë të se kanë hera e parë, po, si emocioni. Ok. Kire, i gjena shumë! Atere, Siena mo, kujti kishte thënë sonte nga skena e zemër Luana, Siena mo? Për shkurt, po thëmë që t'kallumës. Zdo t'kallumës, Siena mo. E kuptuam, e kuptuam. E shumë, e kuptuam. Unë i kësha thënë Siena mo, hajnishit. Bëni, e bërë. Hajnishit. Siena mon Lazarat! Dhe ut me do në bafi! Nice! Na, qëta kate? Uli muzika, netin! He, pa qarë naftu! Në këtë emision po punem kushte mizerabële. Ajo, po thuaj se gjdo klip me Mike i dedikohet asaj. Cila është muza për ty? Për të dy qunat? Për të dy, absolutisht. Mike, dhe më thënë, kongët me Mike-in, gjitha ato që i ka këndu Mike i refrenin, sigurisht që është gjitha kongë, shumica e kongëve fillon për i refrenin. Ato që i ka fillu Mike i refrenin, e ka fillu Mike i si tematik. Edhe shumica e kongëve të mija që janë love songs, janë me Mike-in, se unë vetë nuk është që kam shumë love songs. Ndërso, kom edhe këto zhytem edhe aninar që i kom njësë unë edhe këmbohën e frenet, që i kom njësë unë tematikat, sigurisht që edhe më heret kom pasen zonë me këngë që pa thëmë toj zë janë love songs. Unë personalisht, kur t'ja dedikoj dikuj një kongë, menoj që du t'me konë qaq e mirë, sa që halos se kom arrit qaq mja dediku dikuj një 100% një kongë. Po, nëse flasim për muzë, gjithmonë ngësht gruja e më është muzë anë, sigurisht që zdo rast, apë një kongë. Unë jam shkelë si ajo është karamelja. Unë në me për cilë e mos milion në dela. Prafë në detë për para, au, qau, bela. Sa të, ka një mardhënje të ndërlikuar me njëri tjetërin për momentin. Pengon të kamrën edhe ne i thamë, shkju pa ka ndej. Ose kameramani thot, djatas, shko majta. Edhe hypi si për. Mamani. Muza e onat. Do me ta përkysha muza? Sak. Zakonisht të ndohë qëret, pa ndiri, ta di për nërë, ta thëmë edhe këtë kështë që ta di për nërë. Shumë i shumë fjallë mësej për getet, për ndryshet. Jo, e kisha se poshë për qamë këshyre. O, sak, qa është muza, vla? Kusht të frimë zonë? Kusht është buza, jote? Ka në emë. Muza. Onat. Kurna? Nga ku frimëzojsh? E tha, pra e tha. E tha? Nga femna e jeme, tha. Nga? Nga e dashura. O, kjo është një lejmë ekskluziv. Ti tash me ke një të dashur. O, nej, bukur. E kemi me vete? Oke. E mbylla. Pjesën e katërt, futën gratë dhe dashura tona. Direktu i shpizu grejlu. Pjesën e tret. Fia. Malena. Ke realizuar 6 albume ndër vitet të cilat nuk janë pak. Po kur e ke në plan të sjellësh albumin e 7? A do të jetë ky një album personal?
E ti si mduke tash bubi shtati i gjetit? Johnny, Johnny, yes, papa. E ke një që të sen. Baby shark, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, baby shark, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Exact, si ato i kënam Superman, shkrejt. Bili, folja me kreshën herën e fundit në telefon, të kujtohet, thash qatë muzikë për mas të e një, thash për menshin, shkohet një këtë nuk tina. Me t'ja tha qatë kongë për mas. E shef nastë janë t'i zimra? Janë halë që unë, Olci dhe Onati nuk e kuptojmë, që të bëjnë për jemi pa ne këtë muhabete. Nuk përshijem, nuk e kuptojmë. Nuk është në një plan 100%, thëmë, e kemi diskutu. Unë jam të punu në disa projekte të mijat, që i kom njës me shumë avash. Nuk e di a do i përmbledhe me një album, apo së si të lëshoj, po jam të marrë me këtë piesë, kështu që nuk e di. Ato 6 albumet e mija jam bërë në një kosh shumë a erët, në një kosh shumë të shpejt, po shumë a erët, kështu që tani po e bëra, do t'a them ty. Oke, okre. Oluana, ikse merë mellë. Quet! Merë mund, mos e mellë. A e mërë gjithë informacionet. Vashdo pa merak. Oke, bukur. Ate e të njëtë njënë që sa po bëmë me Luanët e verë, do e realizojme Luanët të kuqë. Do të thotë është rada juaj që të rëndisni këngët e pat dekshme pashtu të kreshës dhe të lirikal son nga viti më i vjetër. Letemi kështu tek vitet e fundit. Si me ndoni që është rënditja, se qunat ja që Luan dhe pikët i morët. Atër, mi prezento pa korë, si kë kemi? Atër, semafori, lej fleshat dhe poem. Po? Hip-hop, lej fleshat e po. Era, luv-luv, metapyll dhe pint. Êshtë lav-lav. Lav-lav? Êshtë lav-lav. Ukri, që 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 shumë, luv-luv. Me nashin, luva-luva. Ajo, lej fleshat është e po. Po, semafori është i fundit. Lej flesha. O vash, luv-luv. Pa e mora prafesh lej flesha, të përshoj dyti. Okej, dhe luv-luv e dyta, po që kjo nësë është albumi është para. Apo kur da? Para... Pra, të vendosim të dyta në pinë. Dhe me thonë, nëse hinë qaj e lloj, është që shpëtën. Po, është dyta. Apo kuptan, po. Okej, pastaj? Aja, kom qëllu dhe ishtë në? Zdi, mirë. Shkojna. Zdi. Pastaj? Luv-luvi! Okej, shkojna. E treta? Luv-luvi! Luv-luvi! Era? Keshiki, keshiki. Hip-hop? Keshiki, keshiki. Metapyll, amapej, edhe semafori. Semafori, se va jenë regullë. Keshiki. A jenë anë regullë? Po, po, po. Po! Po më të gjumë ma? Bravo, bravo, Holci, ku sa pa? Ba, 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 ba. Po ju kom një mu. Ju një mu. Ti se kështë dit. E kështë që nga pëjmë dhe rriti ku, po okej. Mashtru, sordinat. Jo, seriosisht, ashtë këtu kresh? Po, po. Lej fleshat... Lej fleshat dhe poema, albumi parë. Patikat e mija, albumi parë. Realisht, poemen, strofën e parë e këmë shkru në 2004-ën, strofën e dytë e këmë shkru në 2010-ën. A më udalë ma mu? Ka që diferencë dhe ke realizuar një këngë? A ka mundësi të aplirojmë pakat të poemë se është nga këngët e mija të preferuarat të dashurisë? Po du më posë, face to face, lej flesh, marrës, mas pak, stanë që mi thunë ti më bëjmë një hatë, me ty po du më prejkë shtatë për shtatë, natë për natë, po du më posë fatë, lije ty me posë fatë. Mos më shty, po me në pak ma gjatë, se edhe unë këm zemër në këm apara. Më teke shkru, flasë shumë shpesh, po duar të këmë të bërë në bajatë. Për ty jam i edhur, po lukë në shdo në. E i cimpesi, kejnë në kërësitet. E kjo strovë është në 2004-të në shkruar. Pjesa tjetër pasaj është në 2010-të. Pjesa tjetër në 2010-të, kërë da shkeme mush albumit. Nëse jeta jote, do ishte një poem. Cili do ishte titulli asaj poem? Shkurt. Ja la shofer jo. Se di qa me thonë. Po po mënej me thonë diqka ma interesant. Dama, diqka ma filozofike, diqka më... Katunari me stil. No, okej. Katunari me frak. Kua dhe një përgjika pëstimi. A, po që, tregimet e të kuqit. Edhe ashtu me ato...
tri ngjyrëse të këto allash, ti ke këtyra të mjetë. A e mori kresha lirikalin, apo lirikali mori kreshen? Ja, edhe ku e bërë dasmë. Dorso mas njone për këtë varë punë. Unë mënej që lirikali e ka morë kreshen. Unë mënej që kresha e ka morë lirikali. Na. Ej, perfekt. Jo, kile birë, kile birë. Kjo mënohet me kom pak maj thjesht, se unë kom qef mi thonë sa në të rëqë. Unë si MC, sa i përket për me shkru mirë, me pas flows të mirë, dhe me thonë mënyre në trepumit, gjithë mënë e kom pas elementin. Po festimi e ka pas dhe besej që me këto pajtojt gjithë reper, i cili e një festimin prej aso kohë, festimi është konktor natural. Kjo e ka, ja ka jep zoti. Mosë e morë. Natural. Ja ka falë, ja ka falë, ja ka falë zotë, ja ka falë zotë. Kënga me ta pyllë. Ama pej. Po. Da. Që vazhdojnë gjohet edhe sot. Lirikal, si u kryua kjo këngë? Në më kush? Saksesht unisë në shpet ke masteret, në laptop të ke masteret. Kërë ka bo bitën. Ke masteret është njënë për producentave të pintav. Ke masteret ka bo atë bitë, ukon veç një demo e thjeshtë, cilën më ndej, mu më karosi i deshtë, me da pëllë, ama pej. E këmë thirë kreshën i nga bo bashkë studiot nesër me të Big Bang edhe këna në gjizu. Ok, perfekt. Kurse la luv luv. Kurse luv luv. Që tu vetë pikë me t'i heka dhe. Por zotin, ma i meritoj. Vetë pikë minus. Êshtë një këngë pa vdekshë me dashurie. Nga pena dalohet letësisht dhe një njeri i lënduar. Nga i inspiruar kresh. Që ti gjithë të tekset e tuja, kresisht në më dhe këto që janë love story, i ke me therje damarësh. Unë jëmë rritë të shiku filmat bukur që i ka produki në studio Shqipnia e doshte për mu edhe për mu për nëzë qka i fort e zi e bukur Pak jëmë klasik, më pëlqen kua renesansës edhe kryesisht librat që i kumë lezu i takojnë asoj periude se është pak ma u konë dashnia u konë e paprekshme se dhe është dashnia shumë e zhveshur se dashnia është ma shumë eros se sa në djenë. Pra ndaj, kër e shkru në adën është... Kër inspiro është prej kohës, dhe me thonë, të renesansës... është më te... Dashnia sot është teknologji, nuk është letër e shkruar. Po, dashnia për para okon e fshehura, sot dashnia është shumë vizuale. Pra ndaj, kër pa ta në shku në studi në Gjermani, muzike në kësaj e ka bo press play. Edha e ka posë këtë kongë, dome për një artist shumë famë shumë Gjermani. Edhe më thëtë këto e ka morë filën reperi, thëmë mu më pëlqen shumë. Thëtë po e ka morë raja, dhe në realisht kër jabë dikujna një instrumental, së më nëshmi ja morë, mi thëmë pëse pjallot dikuj tjetër. Edhe mu qaqë shumë më ka pëlqy, qaqë shumë, asë këmë posë tekst, asë kur që. Edhe ka orën për fundema i Gjermani, që e falenderoj gjithësësi, edhe ka full me atë reperi në Gjermani, ka thonë, hej, e kam një shok, që është shumë interesu me marë që atë instrumental, nëse si e te interesu me nëzirë në qëto ko, adin a këshë mujtë me, edhe a i ka thonë, okej, këtë në regullë edhe ku marë instrumental. E shkruar për ty, që thoi nuk të ndryshon a i lakë, që farë shkruar për ty. Këndoj vetëm për ty, për këndu. Konga kur ka dollë në 40 vitorin e grupit të parë, pionerve të parë të rukët shqiptarë që në grupi MAK, edhe dy antarët e grupit MAK janë realisht të vrarë në luftën e fundit në Kosovë. Po, te MAK-at u konë pak ma shumë si personale, se përshamull, djallin e Hakimisinit, urimin, unë e kam shok, jem rritë me to. Edhe, dyqysh, mi a morë kongën e babës në djirë, vrarë në luftë dhe mi a ripërpunu, për mu u konë shumë përgjithsi e madhe. Edhe, atë natë unë e për thëmë sonë të këtu, që se këmë thonë kërkun, atë natë kërë e këmë morru në urimin në kerë dhe kongën se ka një korë, bishë këmë thonë këna morru në kongën në festimi, edhe këna pasë shëfë me kongën diçka e veçantë, edhe këna morru urimin në kerë dhe këna bo një gjirë rrës qytetit, edhe ja këna lëshu kongën. Edhe ajo kongën për neve u kongën shumë diçka e veçantë, apo dhe u kongën e modë për neve. A der Kresh, dhe më kushirë një fansa tue që këndojnë një zëri semafori. Cili është mendimi juaj? E di që, unë kam një pintim që është tu Arli.
Po ta pyesësh për himnin e flamurit, nuk e di. Po ta pyesësh për tekstin e semaforit, e di ka fillim. Po foli true story, qa ty t'maj të semafori. Mëni hajst ju hini njoni, shuma afrë një milioni. Mësu alarmëni, mëni se alarmi zboni. 200 verda kala blak i thiri minioni. Trasin pare të avioni, të lurolin e pionit. Sa ma shumë pare muami, se po du me shku Miami. Për ta mbyllur, tani ne po presim bashkëpunimin tuaj Kresha edhe Get Geti bashkë me Kreshen. Dhe jemi kurios të dim, qëfar do zbuloni sonte për ne? Sepse për ata që ende nuk e din... Apo stafat! Për ata që ende nuk e din, në fakt kjo ishte edhe një arsye e realizimit të këtij programi, sepse Kresha dhe Geti, ose Geti dhe Kresha, nuk e di si keni punë, ta shpjegoni sonte, vinë së shpejti me një bashkëpunim, me një këngë super bomb! Tani na shpjegoni, si ishte situata? Shpjegon Geti, vëlla, më mirë. Në fakt, ne me Kreshën, për arsye kota të fëmiris, të hatër mbetjeve të kota, s'kemi fonja 12 vjetë. Okej. Një dekadë. Ma shumë. Më shumë se një dekadë. Edhe... 2011, 2023, 22, nëjse. Sune kam një kongë që e kom bo që një 2 vjetë pjesën temë strofës, po e kam pritë me konë një moment me bo ose dhe kësha bo të gjithën vetë, ose dhe kësha bo me dikën që i shkon të mam, kongës. Na këna najtë në një periull, jo vetë me Kreshën, nëse o natë ishë pak me i ri, po me festimin me Kreshën, edhe me gjithë qunat e tjerë. Jo, nëse më kotë. Si kotë? Në fakt me festimin, si do mos një kohë i nga konë këshu, si gjara gjura nga dy. Qa ta po për pësjë. Gjura dhe gjura. Kena nejtë shumë bashkë të një, u gojë një fontana, është një pjesë, faktikisht u gojë nul pion, lagjën ku unë jetoj, ku kom jetu në Prishtinë, edhe ku i kom prindë, edhe kena nejtë që aty ditë e natë. Ka që një periur shumë e mirë që... Këna folë gjithë shka, nuk ka pas ndamje në atë ko, nuk ka pas hatërmbetje, nuk ka pas, sigurisht që ka pas gjelozi nërmes vete, për ka pas gjelozi pozitive, se paka shumë... Për të rritur në karrierë me njëri tjetërin. Paka shumë unë jëmë kënë edhe si gjenerat aty, edhe si vjetë nështë a maj vjetëri, në atë ko besoj. Po, po. Edhe... Unë personalisht për flasë për vetën, ju mundu gjithë qka që pi provojës tem me shpënda me gjithë aty. Edhe në shumë i cënë rastëve besoj që ako marit. Edhe sot, mas 12 vjetëve që përthejmë, besoj që kena bo një punë shumë të mirë, bashkë. Êshtë edhe një i tretë në kongë me ne që atë të dojlëm surprizë. I tretë? E tretë? Nuk e themi që njënin? Shka të ci, është person i tretë. Nuk e temi qita sonte, mjaftë tamë sonte. Që po ashtu është shumë i rëndësishëm edhe shumë i respektushëm, që mendoj që e kemi bo një punë shumë të mirë. Unë me zipu përsta të gjë, jam e bindu edhe publiku, dhe jam shumë e numëtër që sonte ju kam të dyve bashkë, të katër të veno fakt, po më pëlqenë që keni arritur ta, keni sërish mardonjë një. Iloj me dhapsir Kreshës me folqë. Êshtë mesaj që bukur edhe për gjitha ta të rinjë. Kresh! Shka me thonë, adhe në muzika bëhet në moment, është fakt që na dhe si shok që e nakon në të kalumen, e nakon shok që e naka bëhë bashka dhe në hip-hopi, edhe këna najt në stops, këna pas, që me thonë, që me thotë gjeti, gjelozia është, ose zilia është disem pozitiv në... Progresive, për të rritur në karrierë. Po, në punë. Po, ajo u konë një periudh ku repi ka posë shumë talent e shumë pak lek. Okej, e mbjullim e duar të këtë dhe këthejmi të vëndë tona se tani fillon loja. E janë me mua. A keni më t'i shka për të shtuar. Sonte.
Ecim tani se kemi dhënë shumë mesazhe dashurie. Njerëz do kalojmë tani te një lojë, do fusëm më një herë te një lojë, te një sfit, kush të rreth të do. Ta bolma. Bolma. Të shohim një herë në program. Shumë dashni. Na morim olli me unda. Na morim olli me po program siç kemi mësuar. Hajde një herë. Si do të luajmë këtë lojë? Tani ja pra ta shpjegoj çik loja. Kush do e luaj? Tani si funksionon kjo loja? E kemi bërë vetëm një herë në këtë sezon dhe ka rezultuar shumë e suksesshme. Megjithatë ka një sekret kjo loja që duhet ta realizojnë vetëm 2 njerëz ose 4 njerëz ose 3 njerëz që janë shumë shok mes njëri tjetrit. Dhe të kemi dy çunat ne në skenë edhe mos realizojmë është e pamundur. Kresha dhe Lirikal, skena për ju. Fishini tani to? Vetëm më me dorën. Hey. Për ball, për ball. Për ball, tu bro. Do vendoseni për ball njëri tjetrit. O, kresh, kresh, tu. Ti e imaj. Për ball njëri tjetrit. Ti ja shpjegoj si funksionon? Çunat do bëjnë pyetje. Ju nuk do jepni përgjigjen me të folur, por me anë të shuplakës. Eci. Cili është shok për kok? Asera, ja. Okej. Shok për kok, o vla. Shok për kok, po. Që ti më dhe, dhe më dhenë, për i not një një tjeli, që ka thonë ki mu për të vla. E dhjumë. Mashtë e voqë. Atere, cili... Cili paguan kur t'il një bashkë? Ma gjumë që! Gjumë që! Po që jam shumë rap, të që jam shumë rap. Oke, atere. Cili e motivon tjetrin për këngën e radhës? Shojmë, shojmë, shojmë. Cilit i duhet frymëzim për të shkruajtur tekste? Shtë një agisht atë si. E, po biri e vla, biri, që është kërë rame këshu? Da, është disë t'jemë shumë. Nuk po du me mytë, o vla, është në koncert për tarët. O vla, ja, ja, shive, shive. Javë që vjenë nuk nëj me këshu. Ja, jo, në që lushë, më një. Ja, ja, sa është të një. Slap të asë. Edhe jë, prit. Ka dollë është disiplinë që ta shë. Disiplinë sportive. Qini prej ushe do më shumë tjetërin. A, shtu më. A, dhe kështu dhe. Ding. Mirë syni, po në vesh i sot. Ok, vazhë. Shkoj kjo. Ok, cili prej ushe ka më shumë vese. Më vese? Vese. Vese. Nuk jeni dhe veshët njëjta. Kena, kena, kena. Ja, unë, unë kom shumë ba shumë vese. Unë e vese, për puna është shumë detalist. Mbreti i veseve. Unë nuk një qoj. Një ves, për shemull, një ves, qa ka kresha? Një? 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 Që, qka që pëlqen mu, për shambull? Pa. Pa jo, gjitha, qëre, veset e një një tjetër të kam bo që të parë komunikime që e kena o në kresha, që të kemi stri. Apo kuptan se veset e mija që më pengojnë kresha si bënë. Veset e kresha dhe vajzë vërsa shkon kjo punë. Mirë po një ves që ka që... Ana Sjeltas. Ana Sjeltas, po. Po shumë korekt në rarë. O, une, tash që ajo është vesitina, nuk është vesi jame. Kjo është shumë korekt, nësë jam heqë korekt. Unë thëmë në ora 7, vinë ora 10, vlo. Okej. Sot është Ferizaj, dije që është Brishtin. Okej. Në. Cili është më i mirë me argumenta? Kupo. Me peshë historinë sa ti kjoj? Cili e unë hundën i pari kur ziheni? Ku ziheni pari? Kërset ma, kërset ma. Po biri më vla, biri. Mira, me o sotu me mytë o vla, kom koncert me njëri. Ju nuk e dini sa ndodhë masë që të marrë në emisionin. Del me 4-5, unë am godet. Kur ishi të rinë, cili ka patur numrin më të lartë të partnereve? S'kena pas partnerena. Tokë që kanë pas një tjetër? Hajte, kresha! Ti e konë djallë ma serios. Cili shanë më shumë e fjallë të pista? Se një e dikdo. Oke. Cili për jush është baba më i mirë? Hadë. Dë. A më zbohët kjo pyke. Cili shkon direkt në shtëpi kër e kërkon partnerja? Zemra 5 minuta. Kupë! Së me këtema, ma shumë. Kësu me. Që kjo kemë fëqishë. Perfekt. Cili për jush, edhe pse është martuar, e nga smenë më shumë vajzat në klapë? Okej. Cili për jush është më i afeksionuar pas seksit? Ako shqiptarë që nuk e dënë seksin, e atë më bërë e këtu.
Ok, perfect. Tani, për gjithë publikun, me gjithë se këto shpullat ishin shpulla, dhe më thënë, kote, atër, tani të shikoni një këtërin të vërteta. Shpulla të vërteta. Përshonin një gelat. Jo, jo. Hajnë po është, ishte loja e pëstimit dhe kreshës e sëpëruan në sukses, kësujen përgjithës e këtë i ka ka budaliku këta dy. A po, a marë. A s'ko më pytje. Nuk ka më pytje. Këtemi, këtemi në vëndë. Si mbjetë tonë ka gjatë në shëqëri në industrinë e muzikës shqiptare pa pas probleme fare? Dhe më thonë, ju kombinojni shumë një më njëri titën. Si e keni gjetë gjuhën e përbashkët? Morin të dytë njëtin shmim në për koncertë. Ai dhe çava. Ma i dojnë porët për gjysë të gjurë. Ajo është e vërtetë. Ajo është e vërtetë. Por është edhe një gjë. Gjatë kejtë kësoj kohë që jena bashk, pa marë parasysh debateve, mos pajtimeve, se edhe na jena njerë. Normal. Edhe na e kena një relacion, nërmi vitë. Na e kena një relacion që është relacion shumë ma shumë se profesional. Na jena shok njerë, pas ta jena kolikë. Kurse a kena përmen një një tjetërit, gjonat e këqia, veset e këqia, po gjithë moni kena konsideru edhe a kena përmen një tjetërit vlerat që i kena të ndërsjelta. Që ka fjell mardënjen. Jo, që i bje që ta e ku e gjithë të gjuhë në përbashkë, s'kena nevojme, s'kena pas nevojme gjithë gjuhë në përbashkë, t'i dina, unë e a di gjuhë, ti i kjo e di gjuhë, ta e dhe to. E dhe jeni rahat. Okej, bukur, do jetin tani të një loj e përgjithme për të gjithë, po për para po, më tërgoni pikët se nga ka kalua një 5 orë gjusë pa i përmën të pikë. Bashkohoni një njerë, prap ju jeni, prap më raftë i kamarë. Ja, për zotin, ja, ja, për se qa shkjot është? Po se di ku është ku qëndrat të prejtë. Luanët e verë, kalëllot 650 pikë me luanët e kujë. Qa u një partij për kështë? Qasa? 780 pikë. Prap me këndët e mija ju. Nuk të kënë hatër që s'ka... Jo, më vjen keqe... Nuk të këndoj unë sotë... Ti e keme getin, se keme mu, s'ka li... Unë kam fituja për javë... Nuk po jep një maksimumin, më... Qëpër nësë do jep një maksimumin të kjo loj... Oke, do bëjmë një loj të përgjithshme... Quhet këndo, këndo, se këndo bukur... Se është pa mundur që mos realizojmë sfida duke kënduar... Duke qenë si ku kemi të 4 super këngtarë këtu... Super rapper, nuk e di... Se mos gabojmë në terma, apo në apo në mbysin. Do luaj me shëtë 4, por këtë herë do e sildim dryshë. Është një nga lëra që ne në fakt e kemi bërë, po e kemi bërë zakonisht me këngëtarët e muzikës populori. Kemi dëtyruar në thonjëzat të nga këndojnë rap. Këtë herë, rëpisë të tanë të nga këndojnë populore tekstet e këngëve të njëri tjetëri të kundështarit në të rrasë. Shumë interesante. Që do të thotë, luanë dhe verë, ju do duhet të zindin nësë do një ju një këngë, ju ja përcaktojmë ne, ta këthene në populore një këngë nga grupi i Kreshës dhe Lirikal. Po ashtu, Kresha Lirikal një këngë nga grupi i Gejtit dhe Onat. Nëse i keni ju gati, atër për këngët për i caktoj unë. Ata njësim ne? Jeni gati ju? Shumë bukur. Kënga është A1. Po, kënga është A1 dhe do e këndojmë? Në mënyrë populore. Populore. Lapqe. Rëthi e mi gjono. Pas ke qenë të vdekë për një kënglave, më bojë më i kënglave më urgjente dhe i qake. Na loba e na. Pas ke bojë më kënglave. Loba të nështeli. Unë nuk e njështë timë. Po kështë i grupit, jem të përqës. E pe isone, e fësimit iso, jeni gati ju. O Luana. Luana dhe verë. E ka vendos gjeti. Kënga është, Olc. Këtë shoqet? Tiri këtë shoqet. Tiri këtë shoqet, do i këndojmë populore, Napoleon, Qiqek, Sidoni.
Talava? Kalminu që pishajmë ja hiq Na të bojmë kongë po bojmë hit Veç dupi o qërë Veç dupi o qërë Veç dupi o qërë Tiri krejnë qoqen, qoqen Tiri krejnë qoqen, qoqen Nuk quhet. Haj këndon më. Haj më të këndon më punore. Dita. Po është kena mjësën se ta shta. E kena atomiken me vete kena. Se kena alo? Tret, kur, am janis? Po, dhe ka një përka. Po, qire këmë, ma thoni këmë. Luj Qyçek. Luj Qyçek, visi? Po, hajde të bërë. Ajo, Qyçek, unë arrejt e kërë. Munesh me mik edhe pik Je pikas Po qo për mas Po qo për mas Ma i madhin ven edhe pik Sa tush ti je pikas Un po qo për mas Po qo për mas Po qo për mas Po qo për mas Bravo! Kena sosës Ne Kjo është kongë e bome, këta veqe për cjellën kongën. Ska lidhje? Si. Ideja është me bujt diçka trese. Me kryu ka fillim. Edhe ashtu e bujnë anë, aso problem. Jo, unë them që quët se në rritë e mishin. Shona një kongë tjetër, ka dhe që quët. Ajde një tjetër popullore të dash. Unë është me mike dhe pikë muje pikash. Po qo për mas, po qo për mas. Ishtë kjete e para. Jemi gati për komentuaj të ty. Në mojdo. Ova. Pase, të qdo me frit pasnët. Ajo po do në pase, veç për mi drit të pasmet. Unë i ri për mase, e ojnë gjuhe ape. Ajo po do në pase, veç me lejte ofër. Unë i ri për mase, ljo me ljujnë si gjarpën. Shqyët mirin me të me ojshin Ta një villin dhona Ky është tili jone Ju e veshe vidhi Ky është tili jone Ju e veshe peirni Oh, e po që dojtë qa pa Gjetin duke kënduar që këngë Që kjo po, që kjo quët Jo, kjo ke easy Kjo ke shumë easy Jo, po pëset, barabart jemi Të dytë të dytë Jo, s'jemi, ja Qëta s'jemi? Se? Ta që u shkëputën. Se u shkëputën? Jo më lapë se u shkëputën. Po ju së në të pirat një atë kongën lobe që e bënëm na, që shë avonëm. Ajo kongë lobe është me të kongën. E krijoj, dytën, e parën e krijoj. Edhe ajo është kërë nëjë gjë specially, a ishe bëmë me vishë a futët e ooo. Shumë e trejtë. Kush? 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 Kena vitu! Kena vitu! Shumë taktej! Po thujnë besi! Kitë po thujnë besi! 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 Unë e vishë besi për një! Mirë! Dakord! Ja me pa, ata s'pas ka në ongër buk, bre! Qëri këta? Besi! Besi! Jo! Besi! Besi! Kush? Dakord! I thënë qaj! Vërtet e mërë masu! Po kameramanët, ku janë kameramanët, sot? E di unë kështilja, e di unë kështilja, se ka për i që për para pesë. Ajo të thonë ullë se dhe ata për një gabim. Kanë dhe vokalistat e këtëne. Mirë, oke, do e bëjmë shtu. Sa ta vendosim ne se cilën nga skuadrat i merë këto pikët, unë dhe më të ambyllim këtë pjesë të dytë, sepse pjesa e tretë vjen me lëra të tila edhe më zjarë ende, ndërkohë që dhe mbyllim këtë pjesë të dytë me një super performance live. Dhe duat të rritheksoj këtë live-in se nuk do shpesh që të këndojnë live artistët në për skena shqiptare, në për televizion shqiptare. Neve nga u hargju zonit të klub popullore, vlo. Do nga këndoj live tani Gejti dhe Onat,
Me duar të këtjetë orkestra, me përcilje, me përcilje, si janë i sa të fortë, këtë qenë se kam skenën me të Kosovës, si janë i sa të fortë të Kosovës. Mi jepë në një plan, ju lutem, se duar që i duar të këtjetë e vazhdoj për orkestrën me në krye Vis Shaushin dhe trupën e baletit me në krye Almendën dhe Rinold Qicera. Për mu se zonë sovera, për mu vlem
kena shumë haj. Krejt jam edhe dostat i kam edhe krejt kena shumë haj. Familie shumë e madhe, kejt Kosovën qilën e maj si para ma hadhe. Vjen keq, si me rapi shkallre. Bina i po pedhen vene, ku pëcet veç badhe. Qyri halos nila majkan, jo s'kam emocional pi lajkan. Konkurencë madhe nur i ki prangat, keshi o krejt Virginia. Rrug e gati e të shkur, biznis jo si dhipi nga të kom pjasht i tur. Nys, ty o dhipi shumë i smur. Veshe kam i nishin t'i stajm se t'i e t'ut Snojna, që u pëvun e mrina s'kajna Repi vend ton si kur politika hajna Nese s'dim e ljullojm t'u gjina t'hajma Prishtin, kjo qyteti andra Vet jam edhe dos në njën edhe Krejt tjena shumë haj Vet jam edhe dos në njën edhe Krejt tjena shumë haj Jom edhe dosta ti kom edhe Krejt qena shumë! Yeah. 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 Aj, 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 aj Se ma mundër që s'po tokën Pesha po kurim Naj s'po stani si Nice for starting to see, what's so dash here? Say just to put on me. Nice for starting to see, never nice for starting to see. Do your mama sir, don't do your mama sir. What's up? What's up? What's up? Do your mama sir, don't do your mama sir. What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? Çok merë shoqë, plot soja të shirën Asoja dhe vetës, po në matë mirën Qashtu qush të kjosh, qashtu qush a fakt një përqen Qashtu qush o mera në majmodhin vend për këtë sen Qizi pijas, e mërë po du me t'pa pijas Po du me t'pa fizat, du me fillim fundel dhe pes E marojnë prej fillimit, e pëj mu do t'shiren Jesh tuk i matë të qia, si me pas ka ngren Të nuk shkën dhe t'neme, ke shkën dhe t'neme t'ashni Parët mund mi pas, po shien mu t'i ki Ajo dhe që i kena pojtina senet si fore Zemër më staku të shtë se pjo si fore të shfore Po në zrata o pak, na qilin ka pak E na u plej cak, qitë po në rok të sak U qo e dhe sulak, po ma mirë po qo nesh Se ma shumë besoj qështë bëjë se qështë ti e tësh E pa mundë në qështë të dukën, beqa bukurin Najs më stani zi, nërë najs më stani zi Më su tash kish, si qështë të pëndu mungi Najs më stani zi, nërë najs më stani zi Thuje ma me së, të të thuje ma me së Pësë, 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 pësë Pësë, pësë, thuje ma me së, të të thuje ma me së Pësë, pësë Versa që një qimare Kom tërhejmë andra jo të madhe Me neve je në maje Ku as gjani nuk e kanë këtë dikë pëmje Unë e nëzere ma shumë piteje Së sot ti që ki Kejtë po na dojnë për tregoj me qelësi Jo ma i veçan ti ti po një veçan ti Kjerë po dojnë për pas e klik ti po dojnë Kjerë po dojnë me kon me yje Kjerë po dojnë me kon star Ilë në pak Qa do që kom s'huri me mar Jena gjithë puna kom Ku do që shkjen jena anë kom Tash po pëlqen që shpo do kësh Dryshe e shqepotën me mund dryshe e shqepotën Hajde zemër ta shumë proqën Dryshe e shqepotën me mund dryshe sa në tokën E pa mundën që shpo do kët Pesha bukurin Nes më stani zi Nene nes më stani zi Mosu të shpi Se që shtu pëndu mungi Nes më stani zi Nene nes më stani Thuje ma me së Të dhe thuje ma me së Pësë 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 Thuje ma me së Të dhe thuje ma me së Pësë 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 Yeah Yeah Këto probleme i trajtoj si tjetë të mi Këto pare i trajtoj si tjetë të mi Këta repera i trajtoj si tjetë të mi Këta repera i trajtoj si me konfit Hajde të baba Hajde të baba Hajde të baba Hajde të baba Hajde të baba
Hajde të poba, hajde të poba, hajde të poba. Por më lehet, lava, lava, lava. Njërë në një kënë këtë ditun, hajde një të poba. U po talë balkon, me ju folë si poba. Kështë e kushëm dhe në pejshina me shkinit si zoma. U s'kom kërkom për bal, s'kom konkurent. A di kur unë kom pres, ti e sil dhe përbes. Pesa pesh, unë kërkom se prej e pes. Shate pështy nuk e t'bi, tepi edhe koshtes. Pili ves, ti e ves, pili ves. Pili ves, ti e ves, pili ves. Pune pasër, lek t'pis të haverit. Tu të prej shirit, se ja shë shirit, shirit. Ku nuk ka dalim, që bani prej e pirit. Aj që t'kom ty është ljob, nuk o kjerit. I trajtoj si qëm të mi. Këto pare i trajtoj si qëm të mi. Këtare pera i trajtoj si me kofi. Këtare pera i trajtoj si me kofi. Hajde të boba, hajde të boba. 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 Rrrr.
shka u pa O një bare shprin e shunda O një dhe ta i shka u pa O një bare shprin e shunda O e na njune me pari no nani nani O e një shot që të lozi mu nani nani O fusha gaz po mbeshe tu nani O kujde bat po qeshe tu nani nani O një dhe ta i shka u pa O një bare shprin e shunda O një dhe ta i shka u pa O një bare shprin e shunda Faleminderit shumë Edona, faleminderit orkestra. Keni bërë një punë të shkëlqyer sonte me performanca vetëm live kemi pasur. Okej, okay, jemi në këtë pjesë të tretë, përpara se të fillojmë lojën, nga ato lojra siç ju premtova, duam të dimë sa jemi me pikë që të kuptojmë ku jemi, si jemi, tek jemi, çfarë do bëjmë, çfarë s'do bëjmë. Se aty në publicitet na ndodhi një incident. Kresha na shkatroi një nga rekuzitat. Kresha na shkatroi një nga lojrat. Një nga lojrat. Që sa të bëhet gati loja për pak sekonda. Ne vërtet na u prish një rekuzit, por neve na puno kjo. Shqyr që puno ajo të paktën. Jo, meru me atë. Luanë të verë, prapë më do për të këta më. Jo mërmret, jo, vazhdo të regoj e pikta, ne pastaj këti. Edhe një. 750 pik me Luanët e Kuq. 830 pik. Luan, une bona, kupi emre në kovjo olca. Vashdojna qilin, dhe të pahiri. Marun qikën e keqe e thiri riri. Ka një hep duhe për lut, bone dhe së për mu. Shpesam më afrote, ty sta jep se tjetë. Tani pyrjet, tani pak. Si ishte dhe njera në fillimi kësaj këndës, si është fillimi. Luan, une bona, kupi emre në kovjo olca. Por kë e ke pas?
Për mamin. A kam të drejtë të them një histori në lidhje me këtë këngë? Doli kjo kënga. Edhe unë atë isha në atë fazën që se tani jam plaka, kupto? S'ma varë më njëri. Edhe qënë si ka. Edhe thash, okej, pas kanë bërë një dedikim, po nga që kënga ishte pak dërti në fjalët e tjera, guxova që të pyesja, po kush është CEO këtu? Ko mund të marr telefon të them ç'është kjo këngë që më keni dedikuar? Edhe i bi telefonit të Getit. E marrun edhe i shkruaj, më fal, këtë këngën e keni bërë për mua, duhet ta fshini, a nuk e di për çfarë e keni bërë këtë? Geti më shpjegon që... Jo, jo, tash, jo e keni bërë, më ke pyetur Onati për çfarë e ka bërë këngën. Po, se kësha, po, kam... Se kësha bërë unë këngën. Po, ty të kontaktova, Po, po, s'më thytë pse e keni bërë. Ti duhesh me më zërë. E manë men, e manë men. Unë maj men që unë kontaktova ty. Ne e ta tregoj si pas versionit të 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 Ti i the çunave të më shpjegojnë për çfarë është bërë kënga dhe më shpjeguan dhe më thanë që është në të mirë, domethënë. Dhe pastaj ti, mas kësaj bisede që ne bëm, them fal, o gocë dashur, më jep numrin e Marinës. Dhe aty lindi kontakti i parë i jote me Marinën. Na, nuk do të thotë shumë ti. Jo, jo, jo. Martesa juaj është fal meje. Unë? Jo, jo. Unë ku veta. Pra, nuk ka Marinës, ka krau Marinës, por ka krau. Prit, prit, kërkoj dalën. Nuk është e vërtet. Më bëni dhuratën. Nuk është e vërtet. Kemi replikë. Nuk është e vërtet që unë jam kërkuar numrin e Marinës Luanës. Kjo s'është e vërtet. Po, ma ke kërkuar. Jo, se ta them si ka qenë. Unë të kum thon bëj të fala Marinës, ti ma ke dërguar numrin dhe ke thon bëj të fala vet. Po. Madhën qikën me keqe e thiri riri Ka një herë të lukë me lukë Pa në vishë për mukë Në shkësën po Po të staja që tjetë Oke Ko shumë të shumë Këtë rast Këtë rast për bjanë që unë kom me rita ma shumë Që ke për kongën Po e vërte Që thënë unë dhe unë atë presim një dhurat Të rëndësishme Mirë, falim derit Oke, futëm i tani të loja Qëfar të luajmë tani? Kemi vendosur që gjitha lojrat që i kemi realizuar sonde të kenë lidhje me këngë tuaja, se keni ai shumë këngë, ai shumë tekste, s'ka nevojë të futemi edhe të mendojmë për tekste edhe këngë të tjera. Pantomime do të vinë sonde ndryshe, do vinë duke ja realizuar njëri tjetrit, po ashtu me pantomime këngën e kundërshtarit. Në mes të skenës ju lutem. Vendoseni përballë njëri tjetrit. Si që jeni? Në të e përgjëshim, nësë doni si Luan që jeni. Tek monitorit për balë do dali teksti i këngës. Ju duhet me pantomime të shpjegoni kreshës dhe lirikal për cilin tekst bëhet fjalë. Nëse e qëllojnë dhe e gjenë, pikët shkojnë për skuadrën e tyre. Në rast të kundër të juja keni dalë banë, pikët i merë një ju. Që të dytë njëtë në gjë me bone, a? Të njëtë në gjë, po. Të njëtë në gjë. Mirë? Në më kënga është e qunave? Kënga është e qunave. A, okej, cilë nga këngët e juve? A, okej, kënga është e qunave. Jemi gati, ecim me tekstin e parë. Geti dhe ona, tjepi. Burek. Burek. Spec me gjiz. Makarona me pirun. Makarona me pirun. Makarona. Geti për bosa, ali olio, pasosa, talente, zikosa, mi prek të kodosa kam. Maharata, maharata. Ravioli. Po? Me? O, e, o, o, kjo. Më shok, a di këtë këtë këngë statë, kja së bërë. Hare! Tekst i këngë statë, është shok me ravioli. Kush është me ravioli? Une ha... Kjo bre. Ha raviolin. Me... Një... Djenu bjen pak funk. Lurikan! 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 Ha ravioli me një presh tropita. Bravo! Ha ravioli me një presh tropita. Kështë të vë, a du qa kështë të vë? Shushë, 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 Ha, baby, që në një lately. Baby, baby, pare të mi brujën të marë. Baby, baby, a duhet, pare të mi brujën. Baby, shak të dërë. Yeah, baby, a duhet. Baby, baby. Ty fjolla, baby, baby. Ndo është ta? Baby, girl. Baby, qa jo.
Jo, ata fitojnë. Jo, jo. Ai sa e regjisori për qëtë ke vetë gjysh për dojnë. Ai, gos! Shkojnë. Sko problem. Zemër. Zemër. Po. Majëm. Po. Majëm dorë, zemër, majëm dorë. I gjë me majëm, mërë. Zemër. Apo jo? Zemër, majëm. Zemër. Dëmë, e mora. Zemërën dorë. Zemërën majë. Majë. Para? Zamrën. E ka me zemrën. Zamrën pritëm. Vesh një misë të një shpinë që përë. Zamrën. Lek, pare. Hajde zamrën gjuju me pare. O, është ajo me semi automatik. Gjumë marë, përëm që a përgjit. Zamrën. Paret. Gjuj paret. Gjuj paret. Para, para. Para, zamrën, para. Para, para. Para, para. Zemër para. Zemër para durve, të kisha mojtë të rëzë. Zemër para durve, të kisha mojtë të rëzë. Kusë të farë përë. Nishe për të mirë. Nishe e për të da për të mirë. Nishe e për të mirë. Nishe e për të mirë. Ata moa për mirë. Kjo është my favorite. Më qefë sa për ju një mojë vlajë. Pa, pa, pa. E ka kënu lirikali. Me qifte. Vras. Gjuj. Gjuj. Vraj. Gjuj. Pa? Vraj. Une. Gjuri Kali. Jo, po, okej. Festime, une. Ti, ti, ti. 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 Dy. Dy. E diti vetë për qi që ti me. Ti. Ju. Ju a ti. Ty, ty, ty. Ty, ty. Pime në madhës dhëtë me konë. E dija i këtë në ti me. Ty, ty. Ty t'ka prish pari a fa. Ja. Vrana s'karë. Po një sekundë. Ty zvrana. Shkar ma s'kapin as dojt ashtu shria. Ti me mu ke hym gjina. S'kapin as dojt ashtu shria. A ne deja ka qilu. Shkar ma s'kapin dojt ashtu shria. Po e deja qilu. Për pak, për pak. Kja qilu kongën, po po. A ka prap? Ra. Piki, pik, qeli shiu. Shëndrit, apir, shëndrit. Ra, yli. Në këtë natë vagim të shëndrit si një yll. A da, jo, jo, jo. A shë pështirë. Sonte. Armaged. Diska shë përthejo. Përthejo. Po, thyme. U thyje, u thyje. Kiamet. Abazhuri. Po. Abazhuri të thyme ndonë pritë. Peqa. Abazhuri të mjërë. Po, ja pesha dhe me të drita përse. Po, përse. Koncert e Luanës, ha? Kënga, kënga, është bashkëpunim. Eci me tekstin tjetër. Po. Shkojnë. Po, foli true story që atë të majtë të semafore. Ooooooo. Si a bërre që e gjithi a shpit? Po vulli tru story që atit majtë semafori. Se as ne kom se kom me mërë. Se fa që shtu e dite. Ok, uli muzika. Kja shtu bo. Shtu e tani me avu kështu. Eci me tjetër. A i stale të këshëm gjithë. Se ka fos në bom shtu e dhe ka njerëshën që atat të klujnë. Në pak sajrë, dëgjohet ajo këmë, të vjen këj majhë për si për. Njerës që ullë rasën dhe dëgjohet këmë. Rëmë thash, di për zdi himni në flamurit, di kom në këty. Oke, Onati për thotë që është shumë e letë. Hati, kalëzë. Hajde, Onat. Unë? Të këmë po. Të këmë po. Në hatë. Po të shë. Të flejtë. Hunëve. Kam pa para hunëve. Jo. E zemër para syve. Ja. Prit. Ftyrë, para ftyrë. Jepi këti. Për bal me. Ftyra jote. Bal për bal. Bal për bal? Face to face. A po du me t'pas face to face. Shtrat, ma place, ma plat. Ma spat. Po du me t'pas face to face. Shtrat, ma place, ma spat. Stanë që një futin bëjnë. Mojnë arritet, me shina në uqit. Po du me prejk shtat për shtat. Nat për nat. Po du me pas fat. Nije ty me pas fat. Mos më shty po me në pak ma gjatë. Se edhe unë kom zamën në kom aparat. Flasë shumë shpesh për duke në për të bërë aparat. Të pyllë jo mi e të. I e
puni muzikën dhe kjo ishte e fundit me tekstet tuaja. Ndrojmë vend të shtëpi të shpejtë. Po, a, ok. Ajo është? Un? Un? 100%. Unë nisi. Nutella. Unë nisi ditën me Nutella. Ajo me Nutella. Hallo, bravo. Dhe unë i është. Ajo me Nutella. Marina. Ajo është karamel. Kësa shpejt e këtë të cilë. Ajo është bërë. Shërë të e glëm të bëjë sa Nutella. Okri. Okay. Hajde me mamin. Vesh Nutella me Alexi. Eci me të dytën. Dhe ja quna vesh. Vesh. Anja? Po? Martu? Po? Aty afer. Aty afer, po? Sa di që e martu me... E nëzon me? E nëzon me. Takshadit ma herë që e nëzon me. Qyres! Pes ju vetue, kom arë si pun e bëmme. Ty ta kakoj të skejt atu që je e nëzomme. Pes ju vetue, kom arë si pun e bëmme. Ty ta kakoj të skejt atu që je e nëzomme. Pes ju vetue, kom arë si pun e bëmme. Ta që e nëzomme. Pes ju vetue, kom arë si pun e bëmme. Ta që e nëzomme. Jeni më mirë në pandemi, më duke të? Jam mirë shampon! Sa herë? Sa herë? Sa për dhuti që është? Sa për dhuti që është? 7 e djurë. Jo, 7 s'ka, 8 e 6. 7. Jo, se e kam un ke kaqurele, lele kaqurele që kam un kongën time, lagi më shampanjë më shumë se getoari. E kam un tekst kongën, dhe më dhe në këshu që e djurë, 7 herë e ke përdojnë. 7 herë? 8. 8. Shkojmë. Eci me tjetërën. E pas ki bërë shumë të leta këto. Shqipe me dy koka. Pisha me dy kokë. Tekstin e sakë, që se tonë, tekstin e sakë. Se jena shqipe me dy... Shqipe me dy kokë. Pisha me dy kokë? Tekstin dua. Po cëli tekst? Të që përbërën qunat. Na ka... Na ka frikë gjithë botat. Po, se jena pisha me dy kokë. Na ka pisha me dy kokë. Gjue, oke. Pisha me dy kokë, ka ta botat. A kemi më? Ne. E bëk. Edhe kjo është tjeshtë ta. E na hajtë. E unë ta që në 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 luarë. Kjo. Spirë, spirë. Lemonade dogi. Kërë muzikët. Pjus. Ajde. Okej, duar gjithë dhe mëngjen, ripesi rap. Luj, luj. Drille. Drille, si krem karamel. Hajtë, hajtë, ollë kumë. Dhe? Hajtë, hajtë, ollë kumë, dhe? Drede pak ma shumë. Drede pak ma shumë. E jam të rësullë kumë, atë s'ke t'i qëfar, të dërmune me të pak. O se kri i shumë, kome që fundit s'pire, ku shumë atë lakumë, atë e vrukë, në anë të tonë, në nejës. E mbyllim? Nuk kemi më apë, ja. Nuk kemi më, që vetë mbyllur, themi të vendë tonë, ashtë përë shpejt. Bara barë, bara barë. Bara barë. Bravo. Pse u mundove të? Qa përbëni? Përbëni ndo një muzikë të re me përçantë të tanë? Po i binë, po i binë. Dhe shumë. Oke, mos na jarëgjoni baterit se kemi edhe 2 misione të tjera për gjëruaj. Ndërkohë që në muzita që shkatroj kresha është realizuar me sukses nga stafi im dhe kemi gati. Dhe është loja dhe sfida që... Do kënë ndërmjet njëri tjetrit, Luanët e Verët, për të marrë këshu pikët, se prandaj janë para këta, se që unat bën një lojë ndërmjet njëri tjetrit, Onat dhe Geti i janë më muat të basketbol, një nga talentët të muaja. Okej, si funksionon? Do duhet të qëlloni në shenjë, sepse njerëzit nuk e din që një nga... Pasione të uaja është dhe basketbolik, që duham që ta themi edhe në këtë program. Ka pasion, d'akord, se ta nisë kemi kose mere me margët. Hajde, hajde. Okej, në rrasë e nuk qëllëni në shenjë, keni një pyetje për të përgjigjur që është gogjam e spets. A e nisëm? E nisëm. Dhe ishë në mund së dojnë me amikë. Ku është amiga kur duhet?
Ami në gjithë të mujsa. Pa sharat, po. Onat, eci me ty me 5 gotit e tua. Eci me 5 gotit e tua. Përç! E, no. Argadot. Bravo! Kujte birë, për. E ta shë, të gjuhë dhe natje. Po. Ma! E lam të dytë nga një të përgjigje, mi apështë me? Ja, të na japë 5. Oke, qua, qua, qua. Sko me tabel! Qua. E bap, që i e. Dabo. Na, Krisha. U të ndoj. E. Jepe. Rafi, tu! Tre piks, tre piks. Dhe ta kësha kalëzua në odë. Mos e prish! Bravo! Bravo! Bravo, Lo! Se gjithmonë e bëm të mua pes. E, pse, koma pite një? Pse më në gjithmonë aksidente të pipjaj? Oke, e ne pas këtë vëllën, kemi të vëndet, kemi të vëndet për pjetjet. Tila ka qënë pagesa më ullët që ke marrë në fillimet e tua në një koncert. I kujna është ka? E të, për të dyve. Palek! Gratis! Si. Palek! Të dysoj! Shumë, Palek! Okej, cili është pseudonimi që të thrasin mishtë ngusht dhe nuk e di askush? Birë! Ose ndryshe rib, apo jos? Ribinjo! Ribinjo! Janë në gjyra që i kam suar të këshkuar në Kosovë në njerë. Brazilian, Ribinjo. Ribinjo, që gjyra. Gjetë në thrasë Abu Dhabi. Abu Dhabi? Po, të këshun me zvete kena të ndryshme me se cilin thirëm. Më shamo kjo me kreshën një një vatu thirë Arkadash. Arkadash, ato e kom Arkadash. Arkadash, a? Sa të bubër, ka që mu më thrasim karabasta. E dhe lidhët ajo me formatin tënd. Plotëso fjallin, nga muzika të t'hisha dorë vetëm për... Vetëm për nëj qështje të rëndë ose nëj gjë shëndete për ndryshe nuk dëqë. Vetëm shëndete. Krejsa? Për Zotin dhe për familjen. Pestim? Hej, për Zotin dhe familjen. Quet, e superojmë të mbyllur këtë, e superuam e sukses, e quajmë të mbyllur dhe do kalojmë të sfida... Finale, do rikëtejmë sonte një nga lojrat i preferuarat të publikut, një përbalje e vërtet Luanës do tjetë në këtë moment final, që para të shkojmë tek rota, tek ndaje ose... Haje. Haje, haje do të të bëjmë mirë, ma ato ushqime dhe shpifura, dërë të tjera edhe shumë spicy. Se është dhe pa mundur t'jeni ju e mos tjetë djekës diqka. Sa i me pikë para të shkojmë të loja jo në preferuar në këtë fund pjese, ku pyetjet janë më të vështirat ever. Për e rë të parë, gjatë saj mbrëmje. Jorë, jorë ti, jorë, jorë. Jorë, për shimë vanë me kuqë. Da, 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 da. Që për u këtë e jena më përë. 900 pikë me Luanët e Verdhë, 920 pikë. Regisori ku ka stratega, vjeri. E ka po vishë 20 pik aty, kështë... Atëna e pelojnë anë njëherë është 20 pik, pja po. Vishë më së më thuj fënd që i bo në bora, zë se lesa së të se të... Oke, jemi gati për doje në fundit, bëni gati skenën, shpiti shpejt. Oke, ne jemi për gati, jemi funksionuar, qurat janë mosë gati sa asë njëherë, dhe ndërkohë që duhet ju shpjegoj se si funksionon. Përveç faktit që Gedi do bëj pyetjen për Kreshën, duke i zjedhur këshu dhe ushqime në rrasa e në përgjigjet, Kresha për Lirikal, Lirikal për Onat dhe Onat në fund për Getin, në rrasa e përgjigjen i keni plot 50 pik, në rrasa e konsumoni ushqimin ton të mërkulluashem që e kam gatuar vetë me këto dy duar, keni vetëm 10 pik. I prezentojmë pak ushqimet. Vështem, ushimi pa është 5 djekës me gjizë dhe qokolatë. Ja saj bukur është. E qita është tullu me rigon dhe karkalec. Qa është ajo? Ketchup. Dhe ketchup. Karkalec. Ushimi i tretë është karkaleca me qumër. Këtë në mudarë. Sna undan karkaleca. Fasule me shampajnë, u vdes për këtë. Ska që më të mirë së fasule me shampajnë.
Dërshërmer aki rushi. Ton me sheqer. Banane me rigon dhe ve sy. Oke. Salcosi me pështym deleje. Kaq kemi. Ecim me getën i pari, i cili para se duhet bëj pyetjen, duhet të zgjidhë ushimin për kreshën. Ne po largohemi, po ju lem të qetë. Suksese, suksese. Na thoni kur të lëvoj doma për masazh. Arshish nuk. Hajde, po di çfarë dush. Po, kjo ma firi po duket. Shish, po edhe specat me çokoladë Mikona, unë shpesh ha specat tani çokoladë mas. Të njëjtë mbar përzihen prapë. Okej, hajde, specat me çokoladë po ti lem, shkali. Hajde. Kresha, prej vitesh jeni një nga artistët më të mëdhenj në industrinë e muzikës rap shqiptar. Por ne sonte në zemër Luana duhet të dinë se kush sipas teje meriton vërtet titullin MC në historinë e rapit shqiptar dhe cili prej tyre nuk e meriton. Na thuaj dy emra dhe dy arsye ose aje. Tan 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 tan. MC ka shumë. MC ka shumë. Që më meritu kështu që taman në MC që i përshtatët edhe old schoolit e kret, kësha thonë Luni. Luni është top MC. Top MC. I like it. Ai që se meritën, mi thonë MC është Festimi. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Festimi o këngëtar. Festimi është kantautor. Që shmi thonë MC një kantautor? Bimi 50 pikë. 50 pikë. Që shmi thonë Festimit e MC, Festimi është kantautor. Po, po, është edhe MC. Këngëtarje. Po, po, me thonë, po, a të qysh, nuk, po, në shmi thonë. Po, në MC këtë në herë. Qashtu. Ka i zdurë. Po, qashtu. I regull i lojës, do më thonë, është që këto që janë në skenë nuk quhen. Do më thonë, paneli që është në skenë nuk quhet, që të përmendim njëri tjetrin. Na ra fori, a birë, së një marrën 50 pikë. Se jena në panel. Që ma notë. Ta shtë me dhonë një... Po, dhe ku notë në panel, në panel s'kira drejtë për lejme këtë si jem. No. Që në po të me hongër birë, se... Që e ko, qëto? Banane. A ka për qefa? Për qefë mirë ko ka. Automatikisht vët pikisht pa u përgjigji mërë njëre. Jo, alo, që të më ka dhonë një dhonë. Po, të se hongër një banane. Jo, me këto shme pikë. Pik t'i merë kur t'përgjigjesh. 10 pik i merë nëse... 10 dhe 50. Po, po, amo, 10 kur t'han, 50 kur t'përgjigjesh. A, okej. Pa. A më gjetë që ongra që t'banona më ongrë dhe specë. Në një hokej, që problem, veç ato ma elkoj, shtë i kom qëtë. Jo, në gjetë, në gjetë. Ja, mira, mira. 20 pik! Kjuhët! Shkojmë. Që kini që fërdo të lumen? Ecim kesha për... Jo, e qa, lena adësia. 30 pik! Bëj 50, bëj 50. Bëj 50! A i meritej 30 pik ajo, i hongra 3 sanë. 50, bëni. Që ato me alkohol shmimi hongrë, po këto tjera co problem. Se me psikologjin të amë shumë e thjeshtë ke punë, në stomak gjitha përzijen, që që njerë. Kuzhinjeri miri dënë gjitha shijet, unë e zdo shijet, herë po e një origanën, herë po e një banonën, herë po e më kënaqe, seriozisht, tash për momentin jam banonë. Top, top. Mistifi. Tash jam ngjiz. E pështymën a venin? Jo, pështymën. Jo, sa që pështymë avë. Pështymën e ti që për pështymën. Jo, që ku e komën e prej. Zedja pështymën. Kjo ta zjetë. Mistif. Që ta zjetë ma? Pasëll me shampon. Wow. Verë ma, ma mirë që kjo be, se me pyrëm. O, po jo, shumë rak i virë. Ma lidhje. Ja, be, ma mirë që kjo. Ok, tërshër me rak i rushi. Rush. Ustani. Qërë të rushi e... Rushi kuq! Rushi kuq! Rushi kuq! I kuq! Ase që del vena e mirë, ase... Idol, idol! Rozeja që del vite... Jom të bo goti me hongër se garantës, ase që... A, 100%. A, jo... Festim! Jenë ndër tek shkruesit më pikant e ndër më të preferuarit. Ndaj ne sonte në Zemër Luana, njësër nga emri ju të artit, Lyrical, ne duam të na thuash emrin e rap artistit që ka tekstet më të mira, përveç të ftuarëve në skenë dhe emrin e ati rap artistit që nuk bën për këtë punë dhe i ka tekstet shumë të dopta. Ndaje ose haje. Qa po qaporit, ka bëmur shë lukën fërtëngoj? Hade për haje.
Birina barazu me nësirë që ajo. Apo dojë? Po dojë, po është dhe roqë. Unë e pjo kalzoj drejtë mu pëmakoj ka qëto. Jo, bë. Që ato matë mirën se këm problem të zhjerën, do dhe po matë kezi. Jevja, jevja Abu Dhabit një. NATO! Ajde, do në atë. Ajde, përshkoj ka me... Qapohan. Qapohan ti? Qapo do në birë, freestyle e kështë. Po e jeshtë shtajës, është përdo. Fasulli me shampojnë, interesant. Hajde këtu të fasulli me shampojnë. Fasulli me shampojnë. Po më drogët në dorgën që të e kemë. Të rrënë, kushë njerën e pese. Onat. Urna. Prej vitësh ke qenë pjesë një prej labelave më të fuqishëm shqiptarë, Baba Stars. Ne, në zemër Luana, duham të narëndesësh reperët e ish grupit përveç gitarë se limit, nga ma i miri tek të aj më i dopti që më pak më i mirë në rap. Ndaje ose haje, vlavi jam i dashtën. A me do në mi marë 50 pik, 50 pik? Po të fituje. Po të fituje ma. Hajde me po ha masë. Haje ma mirë e këtë fituje. Jo, vla, jo. Haje me. Gjegjo, vla. Nëse ki mu përgjigjë, përgjegjë, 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 si një ndërë rap artistët më të njohër e më të dëshiruar në vend prej dekadash, ti ke zgjatur dorën drejt shumë artisteve të rinj, që sot janë shumë të famshëm. Ndaj, ne sonë të në zemë Luana duam të na thuash emrin e ati, asaj artisteje, që si pas logaritjeve të tua si Baba, shikon se si aj dhe i mbjetoj tregut për shumë vite dhe emrin e ati ose asoj që si pas te nuk ka premisa për një karjerë të gjatë. Shesh, si do vlo? Do përgjigjesh? Shma këte i festimi. Pandere do vlo, a ke piruri unë qëkë? Sa po amë? Tërshon dhe raki. Ma ka të shumë. Sto ma më tëjk, pa ja. Oh, shit. Nice koga, ha? Bon, bon. Që dhe qaj pasulli ke trip, ha? E qëto ke është kurios, të lume ke qap? E mirë, më belqej. Vashë, vla? O, loj. Që së dënë në provoj prap. Hajde, nështë do fitim. Nice. Besi. Like it. Kush nesër në meltore, a po mërë... Kaj që i kam gatuar? Tu të mirë, ha, men. Mujnë aty provojmë? Nëse do në gjitha, po. Unë e i provoja tri. E, najtë këtë që këtë kombinë, ma? Për mu, po, unë i kisha hongër. Kush nga ju këtë katër të gatuan? Unë e për kreshën e di. Edo gjerët e di që gatuan, po edo në gatuan. Këtë sosë dhe këtë. Edo jo që e për një pyte në kështë. Po ja, unë e vdi. Omlet, që ka kështu të leta. Po, të doja me daj. Tjera që ka me zije me përshetë. Shumë të shumë a lera dhe marë. Që vesi se unë jam shumë profesionist në këtë punë. Jo! Nuk ka kështë njerë më të mirë, do më thëmë... Gjerë, që jeli pashtetën. Me më thonë gatu i është, të di që shumë e thonë. A dhe me që është gatu në kresa, ta shumë. Si dhe mështë që të tërshërën me rakiru shë e qajtë. Resha, të lutem, përveç gëshetavi, ditë gatu është në i gjo tjetër? Po, po. Po, po. Se nga faqë? Seriosisht, di me gatu, adin, s'po du me thonë dash... Cila është plata jote? Jam yll Michelin, po... One i preferoj ushqimin italian edhe e bëj shumë mirë. Pasta, pizza. Pasta, pizza, qa do. Sa shumë gjani? Po, be? I bëj për qefi, edhe i kom për shamull... One jam tip... Di me gatu... Unë kur s'gatuj me recept. A piqesim? Unë gatuj me ndjen. Pash midi, unë shkele, po. Edhe... E kom princip... Me se flasim për gatim italian, e urej kër dikush i fut makaronet nuj. Me thonë, masi që kulohen që i fut nuj, makaroni bot nuj. Po dhe? Bot nuj në vetë. Po thotë të mi shpërlo, se të na Kosovë i shpërloj. Të ne nuk e përshme. Jemi në fund, kemi galuar të limit, ti e përgjumësh, mos flit mos e flet gjyra që nuk duhet përgjumësh. Me thonë i pika tani në këtë fund pjesë, se po na pre të rota. Luana të verë, dhe njerë, 920 pik.
Okej, ja kalu parë. 920. Me Luanën të kuq, 920. 920. E 60 pikë. Ja. Definitivisht kjo regjizori që nga legjende. Se, i ka pëllu ka i gjithë kapit. Që nga legjende, kjo pipitoj ka kjithë lojë vetë ma. Kresha është përgjigjur, ka dhe një gjusë më përgjigje, më thonjë, që kanë marë më shumë pik. Mirë, se gjithë si Rota vendosë shka. Rota. Një vogël pa shkumë dhe një ujtë jeshtë pa mire dhe. Kam shumë e se s'kam nevoj të bëj pyetjen, të arrotullojmë bashkë shuna të dy që janë në fatin. Të parë janë luanë të kuqë. Të tre, jepi i dorë. Hajde, visë të lutëm. Hajde, hajde, kresh, hajde, shreki. Po si dora jote këtu. Tre, dy, tre. Ta shyshtel mo. Një zemër pink, nuk e hapim. Nuk e hapim, nuk e hapim. Hajde shi una. Atë kemë mes të skenës. Hajde ona. Hajde këtu këtë. Gjeti? Hajde që mirë se ona. Onat. Gjeti. Si e me stomakun? Vesh pesilim, ha? E marim zemrën blu dhe pozicionojmi në mes të skenës. Ja, në mes të skenës. Tre! I sekundet të hapi mirë! Ja, të një, i sekundet. Tre, dy, një... Kresha, Lirikal, falimderit shumë. Na e keni zbukuruar skena, na keni dhënë shumë mesajët bukra, kështu duam të shojmë repin shqiptar. Në këtë mënyrë... Në keni një mu... E keni një super fitore në Tiranti, nuk e qaj doti, okej? Patë me film me fitore në mi. Dashërmi që e dini që fitore neve ja dedikojmë me nismë tonë që kemi marrë dhe qëjmë dojërë në fund të këti sezoni. Një familje, Zonja Gjaholi, e cila rritë vetë me dy fëmijët e saj, do të ndimohet nga Eco Market, i cili do të mundësoj ushime për një vit të plotë për të falimderit bizneseve. Për gjithë një mëntuaj, pa ju zë ja dilin dot e vazhdoni të kontaktoni sepse duam të qëjmë dojërë në fund. Falimderit dashërmi që nga kene ndjekur dhe tani, a kemi diçka për fund? Ha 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 ha